Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma. Ju flas nga studioja e TV Klan. Normalisht është bër tashmë thuajse traditë që ne të shihemi ditëve diela, mirëpo jo gjithmonë evenimentet politike në Shqipëri zhvillohen ditët e shtuna, ditët e premte, pra ditët pranë të dielës. Kështu që një zhvillim i papritur i ndodhur mbrëm në darkë, pra rreth orës 9:30 të mbrëmjes, pra dorëheqja e kryeministrit Fatos Nano dhe krijimi i një kabineti të ri, për të cilin është ngarkuar tashmë ish sekretari përgjithshëm i Partisë Socialiste, zoti Pandeli Majko, do të jetë një nga temat e diskutimit të sotëm. Pra një të themi një takim ose një bisedë e jashtëzakonshme, ashtu si edicionet e lajmeve televizioneve private, të cilat kanë filluar të bëhen gjithmonë më shpesh edicione të jashtëzakonshme lajmesh. Sot kam të ftuar katër nga personalitetet më të larta të partive përbërëse të koalicionit qeveritar, duke nisur me prezantimin e tyre, zoti Kastriot Islami, zëvendës kryeminister, besoj se është ende zëvendës kryeminister i qeverisë, deputet i Partisë Socialiste, antar i kryesisë së partisë, zoti Skënder Gjinushi, kryetar i Parlamentit Shqiptar, kryetar i Parlamentit Shqiptar, kryetar i Partisë Socialdemokrate, deputet i kësaj partie, zoti Neritan Ceka, kryetar i Partisë Aleanca Demokratike, deputet i kësaj partie, dhe zoti Vasil Melo, kryetar i Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut dhe njëkohësisht deputet i kësaj partie pranë Parlamentit Shqiptar. Në këtë përbërje, pra në këtë përbërje mungon vetëm nga partitë përbërëse të koalicionit qeveritar, mungon vetëm zoti Lufter Xhuveli, të cilin do t'i kërkoj falje sepse nuk kam arritur të kontaktoj gjatë ditës së sotme me mjaft impenjuar. Përpara sa të filloj me argumentat e debatit sotëm, dua të shpreh falënderimin tim për kryeministrin e poshtë zgjedhur, zotin Pandeli Majko, i cili që i gatshëm të ishte sot në studion e TV Klanit, por impenjimet e momenteve të fundit e penguan të realizonte prapë pranin e tij. Duke shpresuar që do ta kemi së shpejti në këtë studio dhe duke shpresuar që ta kemi së shpejti në këtë studio, po i rikonfirmoj edhe një herë ose po e uroj edhe një herë për detyrën e lartë që ka marrë përsipër. Megjithatë, të rikthehemi te të ftuarit e debatit sot. Janë katër të ftuar, cilët janë komentuar gjatë partitë, cilat ata përfaqësojnë, janë komentuar gjatë në dy ditët e fundit dhe shumë prej tyre janë bërë dhe shkaktar ose janë komentuar si shkaktar të prishjes së qeverisë Nano 4, nëse do ta quaj kështu. Megjithatë, të fillojmë, argumentat besoj që do dalin gjatë diskutimit, u shpresoj që të ftuarit sot do të reflektojnë dhe një pjesë të asaj mërie që kanë treguar në tryezën e koalicionit, pra në tryezën e formimit të qeverisë. Megjithatë, po nisim me zotin Islami. Zoti Islami, pse ra qeveria Nano 4 dhe cilat ishin arsyet e dorëheqjes kryeministrit? Arsyet reale, jo ato që deklarohen gjithmonë. Kam përshtypjen që ato që janë deklaruar janë dhe realet. Unë nuk di më shumë se sa ato që janë deklaruar, kështu që i konsideroj ato fare reale. Zoti Nano para pak kohësh në një mbledhje të Komitetit Përgjithshëm Drejtues rimori mbështetjen për të vazhduar mandatin e tij si kryeministër. Ndërkohë u përcaktuan dhe disa korniza, pra zgjedhjet do të zhvillohen në vitin 2001, pra nuk do të ketë një zgjedhje politike. Do të ruhet koalicioni qeveritar dhe natyrisht do të negociohet me partitë e koalicionit për të gjetur njerëzit më të përgjegjshëm për të kaluar pikërisht këtë fazë të vështirë, të cilën ne nuk e kemi konsideruar si një krizë politike. Zoti Nano filloi tratativat me të gjithë partitë e koalicionit qeveritar dhe përfundimisht shpalli pamundësinë e tij për të krijuar mbi bazën e principeve dhe të mandatit që kishte realizimin pikërisht të kësaj qeverie. Ky është argumenti zyrtar, ky është pjesa reale që unë njoh. Zoti Gjinushi, a mendoni se arsyet e vërteta të dorëheqjes Nanos janë pikërisht ato që tha zoti Islami dhe që ka deklaruar kryeministri në fjalimin e tij ose në mesazhin e tij përpara shqiptarëve? Sigurisht ndryshimet qeveritare nuk mund të jenë për shkak të zhvillimeve të 2-3 ditëve. Ato lidhen me tërë retorinë e qeverisë dhe me tërë problemet që ka pasur Shqipëria kohët e fundit dhe gjatë këtij viti. Dihet tashmë që ka një konflikt të hapur një dispozitës opozitës, një taktik për të quar në krizë, i konflikti cili në moment të aktuara ka marrë dhe pamje të për të egra. Dhe arriti kulmin e vetë me të ashtu quajturin apo me grushin e shtetit të dështuar të 14 shtatorit, qka bëri që jo vetëm opinioni brëndshëm dhe gjithë spektri politik shqiptar, por edhe opinioni ndërkombëtar të shprej përfundimisht për nevojën e një zgjidhje. Dhe kjo zgjidhje, si thua,
Par, donë, mendojë në dy plane kryesor, kjo është në shumë qartë në deklaratën në katër institucionet kryesore evropiane, e para është problemi që opozita shqiptare, ajo pjesë e opozitës që përfaqësohet nga Partia Demokratike, dhe veçanërisht politika e Berishës, duhet të distancohet nga dhuna, duhet të heqë dorë në përmbysje pushteteve me dhunë, apo marje pushtetit me forcë, dhe bëhet kërcënimi apo paralajmërimi që çdo politikë e tillë do të ndeshet para izolimit ndërkombëtar. Në anën tjetër, është edhe nevoja për ndryshime në qeveri dhe qeverisje. Donë në tëra deklaratat shprehet shqetësimi që qeveria me gjithë sukseset që ka pas në kuadrin e reformës ekonomike dhe në tërsi në nivelin makroekonomik ka përballuar mjaft probleme dhe dje dhe në çkushte e mori qeveria, do më thënë vëndin, me idha të ka disa mosrealizime, ma dje ka dhe disa aspekte në të cilat komuniteti është mjaft kritik, ma dje dhe opinioni brëndshëm, dhe që janë rendi, kontrabanda, korrupsioni. Kështu që presioni ndaj qeverisë, si jashtë koalicionit dhe brenda koalicionit, ka qenë permanent për të bërë ndryshime. Dhe këto u bën tepër prezente në muaj i shkurt e këtij, dhe zoti Ceka ka qenë dhe gjithë partitë, domethënë, e kanë bërë këtë presion dhe veçanërisht qysh në gusht u shpall që është nevoja për ndryshime të tilla. Kurse tani ato bëshin evidente dhe të domosdoshme. Dhe filloi negociatat, filluan negociatat për këto ndryshime, vetë koalicioni shprehu pikpamjet e veta se si mendonte dalje nga kriza apo nga ky konflikt i 14 shtatorit dhe eliminimi i pasojave, dhe u vlerësua që ndryshimet duhet ishin të pjesshme në një fazë të parë dhe mund të ishin më të plota në një fazë të dytë. Gjatë negociatave, pastaj kryeministri aktual, ose i deri tanishëm, Pravatos Nano, nuk arriti të, si thuash, të realizoj një zgjidhje si pas konceptit vetë, dhe nuk është e vërtet do më thënë që ishte motive të vinë nga partit e tjera, vlerësoj që... Do t'ju a bëj pyetje më pas, mos të kalim këtë. Kështu që kjo, pastaj, qoj në doreqen e ti, e cila nuk është në 9 gjysmë të darkës, po qysh në 12 të drekës, të ditës së djeshme. Kurse po, në 9 gjysmë të darkës, pastaj është bërë debati në kryesinë e Partisë Socialiste për të gjetur një kandidat të ri. E qënëse, dorëgja është e parë e vëkush. Si të qoftë, mua bëhet qefi që për herë të parë qeveria arrin të mbajë një sekret nga ora 12 deri në 9 gjysmë, sepse herët e tjera nuk kanë zgjatur më shumë se 300 rekore. Megjithatë, po i drejtohem zotit Ceka. Zoti Ceka, ju keni telefonuar dhe ne s'u tham. A duhet t'jep të doreqen, zoti Nano? Unë mendoj që... Ju ja keni kërkuar disa herë, ndërko, prandaj për ju bëjtë të pytë. Absolutisht, se kam kërkuar asë njerë doreqen, zoti Nano, duke se ka pas një keq kuptim, sepse një parti e cila ka dy deputet në parlament, edhe loja politike luhet në parlament, nuk luhet në për gazeta dhe me deklarata, nuk mund të vendosë se cili do jetë kryeministri i vendit. Natyrisht që Aleanca Demokratike, me i thate, ka investuar një kapital të madh politik, një kapital cilin e ka akumuluar në këto 8 vjet të veprimtarisë saj si parti edhe si klasë politike. Edhe kjo na jep të drejtë morale që nganjëherë ta ngrem zërin. Siç e tha dhe zoti Gjinushi, këtu kemi një proces që do në çdo vend të botës demokratike është një proces normal. Në aktivitetin e një qeverie gjithmonë ka korrigime gjatë rrugës, ka një katharsis të asaj klase politike që angazhohet në një vend të vështirë, si që është Shqipëria e tranzicionit, mund të themi, mund të krahasohet me, le të kujtojmë Italinë e viteve 50, ku qeveritë ndroheshin çdo, do të thënë, 2 javë, ose edhe Italinë e viteve 60. Ky është një proces i njohur historik, dhe s'duhet ta bëjmë tragjike të gjithë të që ndodhi. Edhe jo më vonë se fundi gushtit jemi mbledhur një tryez, jemi po këta njerëz jemi këtu dhe kemi vendosur për ndryshime. Ajo që ndodhi në 14 shtator e përshpejtoi këtë proces dhe dorëheqja e Nanos është dorëheqja e njeriu i cili në një moment caktuar nuk i qëndroi kohës. Kjo është, domthonë, të tjerat, domthonë, komentet e tjera janë pa vlerë dhe në të gjithë këtë pikpamje, unë do thoj që figura e Nanos si njeriu që jep dorëheqje, domthonë që jep një leksion,
civilizimit politikës bëhet një figurë simpatike. Zoti Melo, a jeni edhe ju i të njëjtit mendim që zoti Nano duhet ta jepte dorëheqjen? Unë nuk arrit të kuptoj pse Nano dhe dorëheqje. Sepse në mbledhjen me presidentin Republikës pati disa mendime, pak a shumë të përgjithshme, që duhet të hiqnin dorë dhe të largoheshin të dy politikanët, dhe Nano dhe Berisha. Dhe unë ndoshta qesh i vetmi që u thash që këta dy, Nano dhe Berisha, janë kryetarët e dy partive kryesore të vendit. Dhe nuk ka asnjë bazë legale se si t'ju kërkosh atyre që hiqni. Dhe kjo thash është problem i partive përkatëse. Dhe u drejtova zotit Pandeli Majko dhe u thash, në qovë se partia juaj mendon në këtë mënyrë ose në një tjetër, është problemi juaj i partisuaj. Unë, si një partia vogël, nuk mund në asnjë mënyrë dhe në mënyrë arbitrare të kërkoj që juve hiqni dhe mos prezenton kryetarën e partisuaj. Dhe njëkohësisht shpreha dhe disa mendime të tjera, po në lidhje me problemet që qarkullon. Dhe njëkohësisht parashtrova këtë gjë, që do të ketë ndryshime, për të ndryshime nuk do të bëhen në qeveri, në asnjë mënyrë në presion në rrugës e të dhunës. Që u shtrua në 4 shtator, duke e denoncuar atë dhunë që u shtrua në 4 shtator. Dhe këto ndryshime do bëhen brenda kuadrit të koalicionit qeveritar. Dhe është problemi Partisë Socialiste që të mbaj ose jo dhe të paraqesë edhe një herë zoti Nano si kryeministër të ri të qeverisë së re me ato ndryshime të mundshme që do të bëhen. Dhe këto ndryshime do bëhen në kohën e duhur në mënyrë që kjo qeveri e re mos dali se është bërë dhe po bëhen nën presionin e dhunës dhe të kërkesave të Partisë Demokratike, por sepse e quan të domosdoshin të bëhen disa ndryshime. Dhe më pas këto ndryshime u kufizuan në ata sektor, në ato dikastere, që ishin pak më të përfolur dhe që përmëndeshin dhe në rezolucionin e Këshillit Evropian, pra të rendi, të financat, të pushtetit lokal, disa sektor të cilët kërkonin ndryshime dhe për të cilat duhet të bësh ndryshime. Patëm një takim, të thoshja, konstruktiv dhe pozitiv të shtunën bazdite me partit politike të koalicionit, në të cilën dëgjuam referimin e zotë Nano dhe të zotët Islami, për drejtimet kërësore të një qeverisi e të re, edhe me drejtimet e kësa qeverisi e të re, dhe unë njëkosish preha mendimin dhe respektin për partin socialiste, e cila nuk në nështrua presioneve, por rikonfirmoj për sëri Nano, dhe i dha atij mandatin për të firmuar qeverinë e re. Edhe të gjithë shprehëm mendimet tona, pati dhe debate, dhe ram dakord me një procedurë që pas kësaj secila parti do të takohesh në mënyrë të veçantë me kryeministrin Nano, do shprehte kërkesat, objeksionet dhe ato drejtimet e qeverisë së re dhe më pas do bësh përsëri një mbledhje përgjithshme e koalicionit dhe do të konfirmoheshit gjitha strukturat, në qoftë do kishte një ristrukturim të qeverisë edhe hapësirat e çdo partie dhe njëkohësisht përfaqësuesit. Dhe ram dakord me këtë gjë. Ndërsa unë gjatë saj kohe prisja që të thëritesha nga kryeministri dhe të mësoja edhe të parashtroja objeksionin përveç një, si të thuash, një promemori ose një shkresë në vëmendje të kryeministrit, dhe çfarë neve parashtronin për qeverisjen dhe çfarë kërkonin. Dhe ndërkohë kur unë po prisja i të bisedojmë, thamë se zoti Nano dha dorëheqje. Dhe kjo mua më çuditi, në të vërtet më çuditi, sepse nuk e di cilat janë arsyet edhe tani që jam këtu. Rreth çarore keni marrë vesh zoti Melo dorëheqjen e Nanos? E di, e kam marrë vesh në mënyrë të tërthortë nga ora 7 e ca. Kështu që dhe partitë e koalicionit paska ndashur shumë orë për ta marrë vesh zoti Gjinushi. Nuk paska qenë vetëm shtetë. Ndërkohë që kërkoja që kur do të takohemi me zotin Nano dhe kërkoja nga ata të afrin që kur do të takohemi, më thanë mos kërkom më takimin me Nanon, se Nano ka të dorëheqjen. Dhe kjo ishte çudia që me të vërtet se ishte krisë, ishte patë. Nëse se kjo ishte për të ndryrë pak më morë. Zotë Islami, kam një pyetje vetëm për ju që nuk është e vlefshme për të ftuarit e tjerë. Zoti Nano, rreth 3-4 ditë më parë, mori një mandat nga Komiteti Përgjithshëm Drejtues për të krijuar qeverinë e re. Dhe, sapo e tha zoti Melo,
dhe tuarit e tjerë që së bashku, ju keni qenë së bashku me të në konsultimet me partitë e koalicionit. Fakti që Nano mori këtë mandat, pra garancinë ose mandatin e besimit për të riformuar qeverin dhe nuk arriti ta bëjë këtë, mund të quhet një mungesë respekti për mandatin e marrë, dorëheqje e tij? Absolutisht jo, sepse në këtë mandat që mori Nano dhe që është shprehur dhe në vendimin e Komitetit Përgjithshëm Drejtues në fund të mbledhjes, e cila u konsiderua jo si një analizë e thellë i qeverisjes apo i asaj që ndodhi në 14 shkurt, u përcaktuan dhe modalitetet që do të kishte Nano në vazhdimin e këtij mandati dhe konkretisht në mbështetjen që i bëri Komiteti i Përgjithshëm Drejtues. Në fund të fjalës tij, Nano tha që në qoftë se unë nuk do të arri ta realizoj këtë mandat, unë do të vi prapë këtu tek ju dhe do të t'ua kthej prapë mbrapsht për të dhënë mundësi një personi tjetër që të vazhdojë mandatin e kryeministrit konform statutit të partisë të zgjedhur siç ndodhi pikërisht sot në mbledhjen e Komitetit Përgjithshëm Drejtues. Pra, Zoti Nano ishte mjaft i hapur duke quajtur këtë një tentativë tjetër për të krijuar një qeveri e cila do të realizonte atë paketë që u përmend këtu me drejtime kryesore, kryesisht rendin dhe qetësinë, stabilitet dhe disiplinë financiare të rrept, antikorrupsion, reformën administrative dhe prioriteti politik që ishte kushtetuta. Dhe natyrisht brenda atyre parimeve që ai konsideronte dhe i quajti sot parime të karakterit moral, ose më saktë eliminimit të një krize të mirë kuptimit të përgjithshëm. Megjithatë, do të po i drejtojmë zotit Gjinushi. Zoti Gjinushi, cili që roli i partive të koalicionit, pra katër partive më të vogla që të katërta bashkë nuk bëjnë më shumë se 10% të elektoratit shqiptar për të votave, në rëzimin e qeverisë Nano 4 dhe në dorëheqjen e Nanos? Sigurisht partitë tonë që partitë e vogla sipas komenteve të sotme që ka bërë kryeministri Nano në KPD, thotë ai është shprehur që partitë e vogla kanë ardhur me lista shumë të fryra, gati me një llogari të tillë 5 parti kërkonin 30 ministra. Nëse këto janë, nuk është bërë si punë e gropave kur bëshim me kontribut vullnetar, por së është tamam kështu. Dhe së është vërtet që partitë koalicionit vogla apo të mëdha rrëzojnë qeverinë. Absolutisht. Kjo është një dilemë që duhet zgjidhur një herë mirë, sepse sa që ka krizë, kërkohet mbështetja e partive tjera. Sa kalohet kriza, fillon komentet për madhësitë e partive. Politika shqiptare ka treguar qartë që është janë të nevojshme koalicionet, dhe situata e tanishme tregon edhe një herë dhe vërteton, qysh pas 97-s, që një parti e vetme s'mund ta qeverisë Shqipërinë. Rrëdhimisht kjo dilemë zgjidhet. Dhe do të thosha që PS-ja në këtë rast duhet të çlirohet domethënë nga ajo megalomania apo nga monopoli politikës dhe pranon bashkëpunimin dhe lufton për këtë bashkëpunim. Ashtu si dhe çdo parti tjetër, patjetër që duhet të di, si thon, fuqinë e vet dhe mos dalë mbi në pretendime domethënë të pamotivuara. Dhe realisht nuk ka pas pretendime të pamotivuara. Donë negociatat nuk zgjatën veç të 24 orë. Konkretisht PSD-ja, çfarë konkretisht PSD-ja ka kërkuar statu quo asgjë më tjetër, më tepër. Sepse nuk ish arsye që të prekte ministrat e saj. Apo dhe madje i kemi thënë kryeministrit edhe në tavolinë partiake që s'do gjykojmë imi yti se nuk është situatë për ndarje portofolesh. Është një situatë për vlerësuar të nxjerrim një qeveri, do të bëjmë ato ndryshime që jep një mesazh dhe Evropës, dhe opinionit brendshëm që vërtet ka një angazhim si për rendin dhe për luftën e kontrabandës dhe korrupsionit. Dhe me këtë frymëshet, kuptohet që pastaj nuk përjashtojmë këtu edhe ndonjë ambicie, ndonjë ego, ndonjë luftë rrogë klanore dhe interesash, por për të thënë gjërat apo u kriju konflikti u krijua vetëm për rendin, si thosh. Në duk do kaloj te zoti Teta pastaj. Mirë, s'është monopola si CK-s Teta. Don aty u krijoi një përplasje që unë kam vlerësuar të panevojshme, sepse gjendë gjithmonë një rrugë zgjidhje, vetë pati mund ta thotë pastaj zoti CK. Nuk u tregu refraktar. Por këtu ka një krizë besimi. Dhe shkaku ka qenë kriza e besimit. Zoti CK, siç u shpreh zoti Gjinushi, duket se Aleanca Demokratike ka qenë më vendosur madje të gjitha komentet e televizioneve italiane u shprehen se
Dorëqja e Nanos ka ardhur nga një kontradikt midis PS-s dhe Partisë Aleancë Demokratike. Madje komentet e sotme ishin gati-gati sot ishin CK e hëngri edhe këtë qeveri. Është e vërtetë që PAD-ja ka kërkuar kishën ministra? Këto janë patjetër dhe ekzagjerime. Jam kanibal në ratë parë. Pavarësisht nga profesioni si arkeolog, po them kthehemi tek esenca e asaj që quhet krizë. Për mua s'ka qenë krizë, e kam thënë edhe përpara, në përgjithësi s'ka qenë krizë. Dhe nëse mund të fusim elementin krizë, ka qenë një krizë besimi. Një krizë besimi nga jashtë brenda. Të themi të drejtën, edhe kemi pranuar është nga qeveritë e rralla në Shqipëri që ka pranuar që qeveria ose qeverisja vuan nga korrupsioni, vuan nga kontrabanda, në ndryshim nga qeverisjet e përparshme. Por nuk patëm akon, nuk gjetëm forcat në kohën e duhur për ta luftuar seriozisht dhe në momentin që përgatitëm për ta luftuar, ndodhi ajo që ndodhi. Së dyti dua të them që ky nuk është një koalicion i bazuar në shifra, sepse është një koalicion i votuar para 29 qershorit. Si që mbani mend, populli shqiptar hyri në votime duke pasur të qartë që qeveria që do dilte nga zgjedhjet e 29 qershor ishte kjo qeveri. Ishte nënshkruar paktin që ose u kujtohet më parë. Kështu që është një koalicion i votuar pavarësisht nga shifrat, u votua një klasë politike konstruktive. Ky është një pakt midis asaj klasë që ka dalë nga dhjetori vit 1990, pavarësisht se atëherë mund të kemi qenë në pozicione ndryshme. Por, ditëm dhe në 1991-shin, pavarësisht se shifrat nuk korespondonin, arritëm krijuam qeverinë e stabilitetit. Edhe kjo është prapë një përpjekje e dytë me më shumë sukses për të dhënë vendit një qeverisë. Ky është ideali jon. Nuk është lufta politike siç trashëgohet në genet e një pjese të klasës politike shqiptare që vjen nga marksizmi leninist. Megjithatë, sa ministra i kërkuat? Tani për këtu kam një dokument duke parashikuar këtë pyetje. Në kamera nëse ofron po. Këtu thot Partia Aleanca Demokratike fleksibël në diskutimin për postet ministrore ofrohet, jo kërkon. Ofrohet me kandidatura të provuara për poste kyçe. Kërkojmë. Mundësisht ministrin e financave sepse financat ishin pika e dobët. Do thënë për kërkojmë si alternativë me të njëjtin person që vjen më pas ministrinë e pushtetit lokal dhe nëse nuk na jepesh ajo rikonfirmojmë në postin e ministrit të rendit zotin Bregeteta. Kjo është e gjitha. Edhe ja ku është dhe zoti Islami që në fakt unë s'kam pasur asnjë kontakt me kryeministrin dhe kjo është një nga gabimet e Nanos që punët shpeshherë punët i takonin atij alin të tjerëve. Edhe ja linte zotit Islami konkretisht. Nuk ka rëndësi, por për shkak një kryeministri që do të formojë një qeveri duhet i kontaktoj direkt kryetarët e partive. Islami thotë kujt duhet çan bëj? Islami, domethënë unë atë ditë kam kontaktuar vetëm me telefon, për të qenë sinqert, që në orën 9, sepse kisha një rast të tillë domon personal, edhe ja shpjegova që ne nuk ngulim këmb absolutisht në asnjë post. Edhe në fund fundit i kam kërkuar i vetmi posti që ka kërkuar Aleanca, ka qenë vetëm që ngulëm këmbë, ka qenë posti i ministrit për reformën institucionale, sepse jemi të interesuar një punë posti që mbani që nga formimi i qeverisë. Për kushtetutën të shkojë deri në fund. Edhe nga mbledhja i kemi bërë dhe mbledhja për fat keq e kemi bërë në momentin e kemi filluar në orën 6:30 dhe kemi mbaruar në orën 8:30 dhe ka qenë mbledhje në erë, sepse partnerë të tillë që kanë vendosur të tërhiqen edhe nuk merr kryetarin e partisë në koalicion të thotë zoti Ceka, më fal, por do ndërprisni çdo vërmëtari sepse un kam dorëzuar dorëheqjen. Kështu që gjithë pozita e djeshme, pavarësisht nga aspektet pozitive, ka dhe aspektin, do të thonë përveç anës dramatike, do të thonë ka dhe aspektin komik që ka ndodhur. Por nuk është për të qeshur, them drejt. Ndoshta do të ndërhyj këtu, domethënë se po tregosh Islami, po tregojm domethënë. Thashë Julian në fund që të bëni rezumen si un dua të tregojm sa më shumë tolerant domethënë me zotin Ceka në mënyrë dhe çanë, do më thëmë. Êshtë e vërtet që zotin Nano, në basë mbledhjes që bëri në princip dhe në parim dhe aty me fjalu arrit në disa pikat përbashat që u shprejë në një deklarat, të nesme në i kërkoj qdo partije me shkrim, do më thëmë, kërkesat opo si ata ofrohen. Dhe një nga këto është e Partisë Aleancës Demokratike,
Ndërkohë që partitë e tjera, me thënë të drejtën, luajtën statu quo. Dhe kjo u analizua, do të thënë, edhe në ambientet socialiste dhe u konsiderua, do të thënë, si e padrejtë. Në kuptimin që gjithçka pjesa tjetër që ishin partitë e vogla ishin në rregull, ndërkohë që mbeteshin përndryshuar vetëm 2-3 socialiste dhe mundësisht edhe ndonjë ministër financave të merren nga Alianca Demokratike, më thënë. Dhe u konsiderua e papranueshme. Në kuptimin që nëse do bëjmë një analizë të qeverisë, mund t'i ofronim këtyre partive të njëjtën poste, por mund t'i kërkonim, domethënë, emra ose njerëz të tjerë me cilësira më të mira. Megjithatë, kjo analizë ishte një analizë e brendshme. Cili ishte kandidati i ofruar nga PD për postën e ministrit të financave? Është e shkruar zoti Ceka se lexoi, është zoti Bashko me fjalë, por s'ka. Megjithatë nuk është ngulur këm, për asnjë nga këto sepse për të thënë, unë nuk e di ku është toleranca, domethënë, që po ofron zoti. Zoti Islami. Unë s'kam mbaruar, domethënë. Unë pikërisht toleranca është që unë nuk po ndërpres fjalën. Po, falë, shëndërimi ishte i. Fal. Po. Sepse është bërë zakon midis shqiptarëve, domethënë nuk të lënë dot marrësh fjalën. Edhe është e vërtetë që të nesme në mëngjes Nano do të priste partitë një nga një dhe një nga partitë me cilët domethënë kërkonte të diskutonte ishte Alianca Demokratike. Konkretisht zoti Ceka nuk do ishte në Tiranë. Sekretari i përgjithshëm zoti Zoga ishte i smur në 17-20 temperaturë dhe bisedoi në telefon me zotin Ceka për të caktuar zotin Imami si të deleguar. Zoti Imami nuk e mori përsipër këtë, u detyrua pastaj të bisedonte me zotin Zogaj dhe kemi ndetur në zyrën time, domethënë paraprakisht për të bërë një bisedë paraprake një kohë gjatë dhe ata ishin mjaft perpleks për të dhënë një zgjidhje. Dhe sepse siç doli këtu, domethënë problemi ky që ishte posti i ministrit të rendit. Sepse edhe Partia Socialiste i kishte dërguar, domethënë nga mbledhja e kryesisë, i kishte dërguar zotit Nano në postin e kryeministit dhe ajo kërkesat e saj. Dhe një nga kërkesat ishte që Rendi do të mbahet nga Partia Socialiste. Ndërkohë që ishte pikërisht ajo pikë, më thënë, ngecje për postin e ministrit të Rendit. Unë nuk po them bisedat private që kam bërë me zotin Ceka këtu, do më thënë, për të vazhduar të jem mjaft tolerant dhe mjaft lidhur pikërisht me postin e Rendit. Ja, zoti Melo, do të jap tash sepse. Mos falni sepse dua të sqaroj. Ktu thohet në pikën B, thohet për postin e ministrit të pushtetit lokal propozojmë dy kandidatura, Periklitetin dhe s'po lexoj tjetrin për të mos i dalë emrin. Kjo është e qartë që ne nuk ngulëm këmbë për Rendin. Nuk s'ka pas asnjë këmbë ngulje. Jo, po pikërisht nuk ishte zgjidhur dhe problemin me Tetën, nëse ai linte Rendin do të pranonte pushtetin lokal apo jo, gjë të cilën Teta nuk ishte marr pjesë në këtë mbledhje dhe nuk ishte e qartë. Do t'i kthejmë dhe problemin Teta, sepse duhet t'i bëj një pyetje zotit. Megjithatë zoti Melo, në komentet e sotme ju lutem, se do kthehem prap. Në komentet e sotme thuaj që Partia për Bashkimin e Drejtave të Njerëzit, krahas postit të ministrit të shëndetësisë, cilin e konsideronte të pa negocueshëm, pra një post që e meritonte, ka kërkuar dhe ministrinë e jashtme apo postet ngjashme. Është vërtet apo jo? Ministrinë e jashtme? Po. Ja, është vërtet. Ja ku e kam këtë. Unë shoh ju keni ardhur gjithë me letra, po. Jo, cilat ishin poste? S'ka rëndsi letra. Cilat ishin postet që kërkuat ju? Unë gojarisht kërkova diçka. Bisedova paraprakisht, gojarisht, ndërsa me shkrim kam shprehur këto mendime. Partia e Drejtëve të Njerëzit, në krahasim me dy partitë e tjera, Aleancën Demokratike dhe Partinë Socialdemokrate, ka rreth 30 ose 40% të atyre që kanë këto dy parti. Do me thënë, këto kanë nga 2 ose nga 3 poste, neve kemi vetëm një ministër. Këto kanë nga 2-3 zëvëns ministra dhe 4 zëvëns ministra, kemi vetëm 2 zëvëns ministra. Këta kanë disa drejtorë drejtorisht, neve kemi vetëm një drejtorë drejtorie. Këta kanë në diplomaci njërës të emëruar, neve s'kemi asnjë. Prefekta kanë nga 2, neve nuk kemi asnjë. Në të emëruar në pushtetin lokal, neve nuk kemi pëthuaj se asnjë. Këta kanë disa, pra ishim partia më e eskluduar. Dhe duke shprehur qartë zotit Nano, që meqë marrëveshja që kemi pasur dhe që parashikonte dhe për ne shumë poste në të gjitha këto sektorë që përmenda, nuk është zbatuar dhe në shështyrë se dikur do të zbatohesh, por tani të kalojmë këto situata, tani i thamë që mundësisht që edhe neve të kemi edhe një ministri tjetër. Dërsa në fakt duke arritur të thash kjo, edhe një zëvendës ministër më shumë
me kina ishin pretuar 4 zëvendësministra, me kina dhanë vetëm një minister, do të bënte një, si thuash, një kërkesë të pranueshme dhe për neve, sepse çdo parti kërkon, si thuash, të ruajë një çik dinjitetin e saj, sepse edhe zgjedhësit, edhe strukturat e ndryshme të partisë, shpesh na thonë, po, neve pse jemi në koalicion? Gjerëse jemi, po e them dhe njëherë, ta dinë mirë këta zotërinjt, se shpesh na thonë, jemi partia e dytë në koalicion. Pra... Këtë përgjën e përgjën e socialistët, do më thëmë që pse jemi në koalicion, me fjallë, sepse nga qeveria e parë, tek qeveria e dytë, ato që sakrifikuan më shumë ishin socialistët, 4 ministra dhe sekretar shteti që u hoqin ishin nga Partia Socialiste dhe nga partitë e tjera nuk u hoq asnjë. Dhe në gjitha mbledhjet, me gjatë i kanë mbetur konstant, bile dhe në shkresën e fundit, që i dërgohen tek kryesia, zotit Nano, thohet të ruhet numri i posteve qeveritare që kanë partitë e koalicionit. Ndërkohë që kishte kërkesa për t'i rritur nga ana këtyre qeverie, pa duke haruar partive. Këtyre partive, më falni. Ndryshimet e para, pastaja deshi dhe i bëri. Sepse nuk është kërkuar nga partitë e tjera që sigurisht që deshi dhe i bëri, se dhe ju e thatë që domethënë partitë e vogla s'mund të diktojnë ndryshimet. Nëse mund të heqim ata që punojnë megjithatë të po kërkojmë zbatimin e një formule. Edhe në qofse kryeministri Nano do të vinë dhe do të thoshte mendoj kështu, neve do të gjykonim dhe do të pranonim ose jo është diçka tjetër. Ne kemi shajm kose këtë punë bëhet me kryeministrin Majko tani, e kuptoj. Jo, do kaloj edhe Majko, se do zihemi prapë dhe aty, jam i sigurt. Jo, nuk kemi poqese për të zgjasim me poqese. Sepse neve nuk duam ta kthejmë dhe si kemi shprehur disa herë problemin e pjesëmarrjes në koalicion, ta kthejmë në një pazar të rëndomt, një pazar lopësh, një më shumë dhe një më pak. Neve kemi qenë në këtë koalicion për t'i dhënë një mbështetje politike këtë koalicionit, duke menduar se Europa kërkon dhe një qeveri me koalicionin e sa më shumë partive, për të patur një mbështetje, për të patur një besueshmëri më të madhe, qoftë brenda vendit dhe jashtë vendit. Për këtë kemi qenë në koalicion. Edhe nuk e kemi bërë asnjëherë problem se kemi marrë më pak. Por megjithatë, duke e konsideruar në të rrësinë e saj gjithë problemin, është mirë që të përcaktojmë disa kritere. Do kemi kërkuar institucionalizimin e koalicionit dhe kemi qenë partia e parë që në dhjetorin e vitit të kaluar që kemi folur për institucionalizimin. Do t'ju pyes për Qeverinë Majko, tani kam një pyetje për zotin Ceka që besoj që do të përgjigjet shkurt, sepse zoti Ceka, ju sapo thatë që i ishit ofruar partisë kryeministrit dhe për Ministrinë e Pushtetit Lokal ku mendonit si një alternativë zotin Teta. A e këshin menduar që zoti Teta duhet lëvizte nga posti i ministrit të rendit duke pasur parasysh aktivitetin e tij në datën 14 shtator dhe më pas? Kam parasysh që Teta është larguar me një deklaratë në cilën ka shfryrë, si thuash, ose ka shprehur pak kënaqësinë e tij ndaj jush. Natyrisht ka një aspekt të punës pozitive që bën çdo ministër. Është aspekti personal, i aftësive të tij personale, domethënë kontributi i tij që jep në ministrin ku caktohet, edhe natyrisht që Teta diti është nga ata të rallët që qëndroi valës së 14 shtatorit, edhe efekti ishte ai që e dim, s'ka nevojë të bëjmë as komplimente, as komente. Por nga ana tjetër, thash edhe një herë tjetër, kur rikompozohet, riformulohet qeveria, natyrisht që nuk janë vetëm merito, nuk është vetëm meritokracia. Është dhe raport, si shta edhe Zoti Islami, ka një raport i cili ruhet me disë partive. Ato parti që kanë peshë më të madhe për gjithësisë, që kanë elektorat më të madhe, që kanë numër më të madhe deputetëve, naturisht, që pretendojnë për postet kyqe. Ne morëm Ministrinë e Brendshme në një moment kur socialistët e kishin të vështirë, që është e vërteta, sepse ishte një moment që do ishte e vështirë që zonat caktuara të pranonin një ministër socialist në Ministrinë e Brendshme. Kjo ka qenë arsye kryesore që ju propozua një forcë të tillë, që ishte një forcë më neutrale, raportin me Majtës dhe Djathës, ishte Aliansa Demokratike, Ministria e Brendshme, dhe mendoj që në të dy rastet, qoftë me mua, qoftë me zotin Teta, efekti ka qenë pozitiv. Por mendimi im personal, pasi u arrit një farë stabiliteti, pasi u krijuan struktura dhe policisë cilat punojnë, i shikon edhe tani pa, në fakt në këtë periudhë të bësh lloku qeveritari ke policë të vetmit që punojnë nga administrata
shtetërore, nga aparati shtetëror, domthonë është policia, është gjithmonë aktivitet. Edhe sepse u ndërtuan struktura të tilla. Por, domthonë Alianca Demokratike s'ka të bëjë me Ministrin e Brendshëm. Të them të drejtën, domthonë nuk është një parti, domthonë që ka shpatulla për të mbajtur Ministrin e Brendshëm. Kjo ishte jo vetëm pikpamje ime personale, por edhe partisë tonë. Në rastin kur KPD-ja vendosi ta marrë Ministrin e Brendshëm, u thashë kjo nuk është një pretendim i çfarë doshëm, po është një drejtë e tyre. Ta marrë Ministrin e Brendshëm, ja shpjegoi dhe zoti Teta, përpara se KPD-ja të merrte këtë vendim, do të thonë përpara se të nisësha për në Londër në Kongresin Liberal Demokrat, i kam thënë zoti Teta, kjo ministri i duhet dhënë socialistëve. Dhe hajde të mendojmë çfarë ministri tjetër mund të marrë. Kjo është në raportin partijak, s'ka të bëj as me merita, as me... Zoti Gjinushi, kam një pyetje. Kishe ti zoti Islami po? Ka lidhur me sepse edhe ne kemi diskutuar ministrin e rendit, domethënë ka pas mendime të ndryshme. Dhe është arritur në konkluzionin që nuk ka pasur ndonjë paragjykim ose ndonjë koncept që të mos e marrin socialistët apo t'i alojnë, t'i lejojnë këtë ta marrë Partia Aleanca Demokratike. Dhe ky qëndrim është konsideruar i drejtë, domethënë nuk është konsideruar që është bërë gabim që ja kemi lënë atëherë dhe duhet ta marrim tani. Sepse baza e koalicionit ka qenë pikrisht partneriteti dhe gjetja e vlerave komplementare që lidhen dhe me personalitetet caktuara, në atë kohë për shembull zoti Ceka, domethënë është konsideruar domethënë në koalicion një personalitet domethënë që vinte nga Alianca Demokratike i cili kishte domethënë ato element për të kryer detyrën e ministrit të rendit. Ndërkohë që për sa i përket zotit Teta, me fjalë ka pasur një komunikim konfidencial të vetë zotit Nano me zotin Teta, duke i parashtruar të gjithë rezultatet e punës së tij, por duke i evidentuar dhe disa ngjarje që kanë ndodhur, më e rënda është vrasja e zotit Hajdari, dhe i ka kërkuar thjesht, domethënë, një akt moral, domethënë lidhur pikërisht me këto ngjarje që kanë ndodhur, dhe asgjë më shumë. Dhe kjo ka qenë arsyeja, domethënë, që edhe zoti Teta ka dhënë dorëheqjen e tij, ka pranuar me fjalë kërkesën e zotit Nano, por deklaratë që është thjesht një kërkesë ajo. Tani mos i parashtrojmë kështu gjëra, por ne mendoj do hoqi kam ndonjë moment, ndonjë fal, një koncept i yni kokë lash, kokë mora. Të jap kokën e cekës, po dua këtë kokë. Tani po të jemi një qikë më të hapur, ndoshta do të harim që të mirem i veshë edhe më vonë. Qoftë me kryeministrin e rritë me të tjetë. Do kalu të vajtë, këpa kështë. Po, se se latë zotin islami që është përveqë si partisë këtë madhe. Do janë barojmë neve këtë pikë. Jo vëdëma ta me shqiptare, po dhe ato minoritare të më të do të ndimojmë ne të mbarojmë. E drejta minoritetit. Drejta minoritetit është respektuar. Por duhet pranuar që kjo që njëra pikat e konfliktit për Ministrinë e Rendit dhe Partia Aleanca nuk që unike për lirimin e Ministrisë të Rendit, kishte një vlerësim që s'do i bërë me të përplasur dhe Teta do i vlerësu për punën e ti dhe mund të bëjë këtë lëvizje vetëm me një mirëkuptim. Mirëkuptimi nuk u arrit, u kërku dorëheqje. Nuk e di përmbajtën se si është. Teta ka pranuar dorëheqjen, por ka reaguar, ju e dini se ka reaguar. Dhe me të drejtë, dhe rrjedhimisht pas kësaj, vetë PS-ja ka ai kandidat që u afrua në PS-ja nuk pranoi të shkonte më te rendi dhe u kriju një vakum. Cilët ishin kandidatët e PS-s që nuk pranuan? Meta ka qenë kandidat dhe s'ka pranuar pastaj në çastin e fundit. Dhe Nano këtu e gjeti një nga pika domethënë kontradiktore që PS-ja ja kërkonte rendin, Alianca si ishte e qartë nëse liron, sepse lironte me mirë kuptim. Një minutë. Vetë Teta se pranonte do. Teta, shikoj. Reagimi i Tetës ka qenë i ashpër. Një minutë, tani të jemi të qartë. Dhe ne kemi qenë për një zgjidhje kompromisi. Jo. Ne mund të konsumojmë. Duhet mos ngatrohen qendrimet personale. Teta nuk ka ardhur në mbledhjet e presidencës 4 ditë e fundit. Do të thonë, qendrimi i Tetës në 14 shtator ka qenë dhënia dorëheqjes në 14 shtator në mëngjes, dhënje dorëheqjes për t'i dalë përpara drejtësisë dhe unë personalisht kam thënë do të qëndrosh në post derisa të mbarojë kjo ngjarje. Teta për, në 14 në mëngjes. Ditën e grusht. Nora 10, domethënë pa filluar, ka paraqitur dorëheqjen në presidencë, cilën s'e kanë pranuar. Kurse në
në gjithë raporti Teta Nano ka qenë një raport thjesht personal dhe absolutisht nuk është kaluar në rrugën partijake. Kështu që Aleanca Demokratike nuk mund të marrë përsipër raportin. Dua të dalloj këtë, çka qenë Teta Nano është tjetër edhe Partia Socialiste. Partia Socialiste, Aleanca Demokratike nuk është trajtuar absolutisht. Me çka temu fol gjatë jetë, por për të sqaruar ishte një pikë konflikti. Për sqaruar ka qenë konflikt personal dhe as pak partia. Teta afroi Doreqën, më thënë Nano afroi Doreqën pas Zotit Gjinushi. Zotit Gjinushi, cili ishte roli i Mejdanit në Doreqën e Nanos? Ju sa po thatë që Doreqja ishte gati rreth orës 12 dhe për këtë ishte vënë dje presidenti. Tani dihet se duket marrëdhënia tuaj me presidentin duhet të jetë shumë e fortë që keni marrë vesh 7 tetor për atë. Po është edhe posti. Që detyron në marrëdhënie të tillë, se parlamenti është i pari që duhet të vihet në dje. Po. Për të vepruar. Por plus që edhe partitë kanë qenë në lidhje, ato që ishin prezente. Dhe i pari që ma ka njoftuar ka qenë Majko, pastaj ka marrë vesh nga Mejdani. Ai e kishte marrë vesh 5 minuta para. Kështu që me dha të ti ke marrë vesh 2 minuta mbas me. Po pra, se ti ishe me Majkun. Se ti ishe me Majkun. Po, nëse cili është roli i Mejdanit më? Tani roli i Mejdanit ka qenë ky. Është një rol që nuk mund të përmbledhet vetëm 2 orë te 2 orë para. Dihet që presidenti i Republikës u mor si pikë referimi për zgjidhjen e krizës, në vetë permisionin që ka, ishte institucioni domethënë më solid që nuk guxoi as opozita destruktive ta atakonte dhe fitoi dhe mbështetjen e plotë ndërkombëtare. Plus ja jep dhe kushtetutë. Dhe roli i presidentëve veçanërisht në Republikë Parlamentare është pikërisht në momente krize, në momente përplasjes të mëdha. Atëherë Mejdani e afroi zgjidhjen e vet nëpërmjet mesazhit shiqar. Pra nuk kërkoi patjetër një Doreqje të Nanos, që nuk e shifte për të qenë të hapur, të pamundur, por kërkoi një zgjidhje afatshkurtër. Pra ishte në favor të një zgjidhje afatshkurtër për të përballuar situatën e emergjencës deri miratimin e kushtetutës dhe në këtë zgjidhje afatshkurtër, për sa i takon qeverisë, shifte domthonë nevojën e ndryshimeve në ato sektor që u ra dakord edhe në takimin e kryeministrit me partitë apo në vetë këshillin në komitetin drejtues domthonë të Partisë Socialiste dhe në këshillat tona përkatëse, kurse në zgjidhjen afatgjatë kuptohet që është sugjeronte një zgjidhje ndoshta edhe më radikale. Kështu që nuk e kanë nxitur me një fjalë Doreqjen, e lanë në zgjedhjet Partisë Socialiste. Partia Socialiste mandatoi Nano përsëri, madje edhe kur është afruar Doreqja, domethënë në rreth orës 12 duhet të ketë qenë diçka të tillë. Islami ose Dimi, nën që ka depozituar te presidenti, përsëri duke u nisur në kushtet që kalonte Shqipëria, në reakcionin që mund të kishte kjo, sidomos momentet e para, aq më tepër që çe krijuar një doreqje me njëshme ministër Rendi, kryeministër dhe në një situatë siç është vendi ynë, domethënë një doreqje e tillë mund të shkaktojë edhe panik apo një farë anarshie, kërkoi përsëri një rivlerësim në Partinë Socialiste. Domethënë nëse Nanua të rihiqej, do të qëndronte përsëri apo të kandidonte një tjetër. Dhe këtë ja mandatoi në një farë mënyre Partia Socialiste dhe pastaj dini zhvillimin. Kryesia e partisë para një doreqje të parevokueshme propozoi Majkon dhe sot komiteti drejtues. Ja provoi kandidaturën. Po do të them diçka, do thoja që pozicioni i presidentit ka qenë shumë i qartë edhe nga pikpamja institucionale, qoftë edhe nga pikpamja konfidenciale, pavarësisht se çfarë mund të thuhet në faqet e ndryshme të shtypit. Ai nga mbledhjet e partive ose në mbledhjet e partive, nuk e di të kujt partive me fjalë. Presidenti Mejdani, sidomos në rastin e fundit, domethënë ka një rezonancë të plotë me ato vendime që ka marrë Komiteti Përgjithshëm Drejtues. Pra ka mbështetur kandidaturën e Nanos dhe konkretisht paketën e cila do ta nxjerrte në periudhën afatshkurtër tërësisht vendin nga ajo farë ngecje që erdhi dhe si rezultat edhe ngjarjeve të 14 shtatorit. Është e vërtetë ashtu siç tha dhe zoti Gjinushi, edhe në momentin e dorëheqjes që i ka paraqitur zoti Nano, zoti Mejdani ka ftuar për një reflektim të ri me fjalë për të mos krijuar, domethënë, një farë gjendje shqetësimi. Momenti prej orës 12 derisa u bë publike dorëheqja. Derisa u bë publike, domethënë, normalisht, domethënë, është marrë zyrtarisht vesh rreth orës 3:30 kam përshtypjen. Mjoftu pas mbledhjes kryesës. Klani e ka dhënë i pari. Kam diçka për të shtuar. Gjithmonë do japim pari. Normalisht,
e gjithë procedura duhet të zhvillohet në këtë mënyrë. Në qoftë se Partia Socialiste i dha mandat Tiranës për të krijuar qeverinë e re, dhe Nana nuk arriti ta krijojë, normalisht Nana duhet të kthehej tek Partia Socialiste, ti thoshte që më dhe mandatin, unë nuk mund ta realizoj, kështu caktoi një tjetër. Por gjëja nuk ndodhi kështu normalisht, po ndodhi në një mënyrë anormale. Që Nana nuk u kthye tek Partia Socialiste, por dha dorëheqje në mënyrë arbitrare të vetme pa pyetur as Parti Socialiste dhe as një njeri. Pra është një vendim që mori një moment caktuar dhe kjo sigurisht përbën atë habin që ka ndodhur dhe pse ky pati një krizë do të thoshja morale në kuptimin që nuk arriti të krijojë këtë qeverinë e re. Po të ndodhte që do kthesh te Partia Socialiste dhe Partia Socialiste takton një tjetër, nuk e zgjidhat dot unë, zgjidheni me një tjetër, do të ishte normalisht. Po ky nuk ndodhi këtë rrugën procedurale normale, por një rrugë tjetër që pikërisht habit të gjithëve. Që dha dorëheqje në mënyrë arbitrare, personalisht ai dha dorëheqje. Pastaj e Partia Socialiste vazhdoi në këtë rrugë të saj. Po zotëri, kam përshtypjen që nuk ka asnjë habi ose paradoks nga fakti që dorëheqja është e parevokueshme. Përderisa dorëheqja është e parevokueshme, ai në mënyrë institucionale ja paraqet atë presidentit dhe nuk ka nevojë të shkojë një herë në forumet e partisë, të marrë edhe një herë leje ta japë apo mos ta japë dorëheqjen dhe pastaj të shkojë edhe tek presidenti. Pra, duke qenë se dorëheqja është e parevokueshme, ai ja paraqet presidentit konform kushtetutës dhe pastaj ai bisedon me partinë e tij për t'i hapur rrugën një kandidati të ri. Dhe këtu nuk shikoj asnjë habi, asnjë paradoks dhe asnjë gjë të fshehtë, sidomos, domethënë, nëse krijohet një pyetje për të implikuar presidentin me mandatin. Partinë që i dha mandat. Partia ai respekton, respektonte të kthesh tek partia dhe aty ta jepte në mënyrë të parevokueshme, të revokueshme, kjo nuk ka fare rëndësi. Aty tek partia e tij të jepte dorëheqjen dhe thoshte, "Unë nuk arrit ta zgjidh, unë jap dorëheqjen dhe ta vazhdoj punën." Shikoj, partitë e mëdha mund të japin leksione partive të vogla, po partitë e vogla domethënë kanë përshtypje. Po partitë e mëdha nuk kanë paternitetin e mençorisë, po të tiocisë. Megjithatë unë mendoj se zoti Ceka nuk e pranon dot opsionin e partisë. Ne vuan nga paaftësitë e këtyre partive të mëdha, të cilët janë përgjegjësit kryesor për situatën e kalon vendi. Të lutem shumë. Të lutem shumë. Jesh në trup madh, nuk do të jesh me zgjuar. Po jo, do të jesh xhux ma xhux, nuk do thosh se je i zgjuar. Edhe klon cirku nuk pranohen. Megjithatë unë mendoj që pavarësisht pak rregull disa procedura, nuk e kam për të vënë rregull, po mendoj që është një eksperiencë e re. Edhe në të gjitha ato që tham, pavarësisht se u zbuluan ca kulisa që ndoshta e çmitizojnë qeverisjen, sepse njerëzit mendojnë që këtu çdo gjë bëhet me volume të mëdha. Por këtu le të hym në politikën e thjeshtë. Jemi një vend i vogël, 3 milion njerëz, sa një qytet evropian. Domthonë, kemi qeveri që ikën, vjen një qeveri tjetër, edhe këtu s'ka asgjë, asnjë katastrofë. Hajde të mendojmë tani se pasi kaluam këtë fazë, që është një fazë nga më normale e politikës demokratike, të shikojmë se cilat janë perspektivat që kemi përpara. Po, tani kam një pyetje për cilat, sepse nuk mund të kalojmë kështu, do t'ua bëj të katërve duke nisur nga ju zoti Ceka me qenisat. Në rast se do t'ju kërkoja elementet më pozitiv që solli qeveria Nano në qeverisjen shqiptare. 2-3 elementet më pozitiv. A mund t'ju përmendni? Unë mund të them që personalisht Nano, pavarësisht nga opinionet që qëndrojnë në konfliktet Nano-Ceka, arriti orë në vetminë e tij të vazhdueshme të Burgosjes, edhe ose me aftësitë e tij intelektuale të sintetizonte disa përfundimet politikës shqiptare në këto 8 vjet. Radhë parë ishte politika e integrimit. Politika për të futur sa më shumë parti në qeverisje, për të integruar klasën politike edhe për të qeverisur me një koalicion të gjerë. Jo vetëm koalicion, por me vlera, domethënë. Ajo që quante meritokracia është teoria e vlerave, të cilët kanë një rëndësi të veçantë në nganjëherë, domethënë, shumë fishojnë atë që është numri. Po kështu integrimi që bën elemente të shoqërisë civile, që është një nga idet moderne të politikës sot qeverisjes, është prapë një nga meritat e Nanos, cilët i ka bërë pa komplekse. Mund të themi që ishte nga njerëzit e pakët pa komplekse në politikën shqiptare. Që një çështje e tretë është që Nano,
pavarësisht nga baza nga e cila vinte, ose nga e cila nxorri në politikë, ishte liberal, ishte fleksibël në idetë politike, ishte modern. Mund themi që një nga aftësitë e Nanos ishte që ishte edhe një, ishte më shumë diplomat se sa administrator. Këto them janë cilësitë. Cilësitë më pozitive. Eti. Zotë Gjinushi? Dhe unë do vlerësoj njerë që ky është në koalicionet më të gjëra që është aplikuar në Shqipëri dhe më konkret dhe më afatgjatë. Me një vënd kush vështirë të qeverisësh me koalicion. Pikërisht, sepse kemi përvoja tila, për kanë qenë vetëm për qeveri transitore, dhe realisht, po të shosh, nuk ka divergjenca programore dhe për çështje themelore, absolutisht, do në divergjenca, për konfliktet kanë qenë për dukuri të qeverisjes, për shumë si që tamë, kontrabanda, korupcioni, cilat janë dhe të mbartura. Vlerësoj gjithashtu faktin që koalicionin në tërsi ose pozita, se të është përpjekur të respektoj opozitën, dhe të japë hapësirat për të marrë pjesë në proceset më kryesore të vendit, siç është kushtetuta. E dini se çfarë konflikte lindën në qysh në 94, dhe kush ka qenë politika për kushtetutën, si rezultat i saj dhe u bllokua ky proces, por edhe për shumë ligje të tjera. Madje janë dhënë poste të rëndësishme opozitës dhe shumë komisione të rëndësishme apo siç është dhe kontrolli i lartë i shtetit. Pra ka vërtet një mesazh pozitiv. Pamarsisht dhe përpjekje për një përvojë të re, dhe këto janë respektuar, pamarsisht pastaj që një pjesë e opozitës e kanë taktikën e vetë që zdo bashkunim. Po, zoti Islami? Kam përshtypjen ka dy pjesë, nga pikpamja... Këto janë dhe meritatue personale, se jeni një nga... Kam përshtypjen që duhet të thënë që këto ishin të gjithë qeveris, apo të qeverisjes me fjallë, si element pozitiv, do të thon pavarësisht se qeveria kryesohej nga zotin Nano, por ishin element që bashkonin pikërisht të gjithë anëtarët e kabinetit dhe natyrisht edhe elementë të tjerë të shtetit siç janë parlamenti apo edhe vetë presidenti. Pra ishte një qeverisje me koncepte të reja, siç ishte ai bashkëqeverisjes, i gjithëpërfshirjes, do të thon jo një revanshi politik, meritokracia, implementimi i elementëve shoqërisë civile, siç tha zoti Ceka, një politikë financiare liberale, do të thoja një politikë e jashtme, jo klienteliste, por në partneritet koherente dhe në shumë raste rezonative me atë të komunitetit ndërkombëtar. Kam këtu parasysh çështjen e Kosovës, ku falënderimet kryesore dhe vlerësimet kryesore vijnë për një politikë mjaftë të matur dhe që garantoj një stabilitet në rajon. Dhe natyrisht edhe një bashkëpunim relativisht intensiv me komunitetin ndërkombëtar. Kam këtu parasysh, domethënë, dy sukseset në konferencën e Romës dhe të Brukselit dhe sigurimin e mjaftë programeve dhe projekteve. Po kështu edhe nga pikpamja praktike, unë do të thoja që po ta shikojmë problemi nga pikpamja relative, rendi pati, po ta krahasojmë atë të vitit 97, një rritje të dukshme, natyrisht ka probleme, ka shqetësime dhe ato janë të karakterit prap relativ. Po kështu edhe në aspektin ekonomik u arrit të firmoset Esaf Dyshi, që ishte një sukses mjaft i madh brenda një periudhe mjaft të shkurtër, që realizoi një stabilitet makroekonomik dhe një disiplinë financiare. Po kështu për herë të parë kjo qeverisje arriti të miratoj ligjin në shërbimit civil, pra të bëj një reform, të filloj një reformë administrative, jo vetëm mbi bazën e meritokracisë, por edhe të bazuar në ligj, do më thënë që prej 5 vjetësh nuk ishte bërë në mënyrë të qëllimshme nga qeverisja më përparshme. Po kështu, në aspektin politik, do të thoja që një nga sukseset, jo vetëm të qeverisjes, por të një, si thua, të gjithë koncepteve të shtetit shqiptar, u arrit të merej drafti i pari kushtetusës i gatshëm për të kaluar tani tashmë në parlament. Këto janë disa pikërisht nga rritje. Ty bëjtë një pyetje. Po akti i dorëqjes, një akt për mua mjaft civil dhe dinjitos, a hynë brënda kësaj fryme të re ose... Natyrisht edhe sot në mledhje në Komitet për gjithë shëndrejtus, ku nuk u bë një analizë pikërisht për këtë momente, por vetëm 2-3 veta e përmëndon dhe edhe unë ndaj të njëjtën mendim që është një akt civil, domethënë edhe një moment shumë i rëndësishëm, e tha dhe zoti Ceka në fillim
kur diskutoj, një moment mjaft i rëndësishëm për të në politikën shqiptare, për të mos u ngulitur në postin kur arrit të ketë qofë dhe një krizë të karakterit të mirëbesimit reciprok, sepse realisht nuk ka asnjë krizë politike, nuk ka asnjë krizë qeverisje të koalicionit, kishte thjesht një krizë të mirëbesimit reciprok e cila detyroi Nanën të bëjë këtë akt thjesht civil dhe moral. Zotë Melo, opinioni ju? Sigurisht edhe unë ndaj shumë nga këto mendime që u shprehën nga kolegët. Dhe sigurisht në radhë të parë ishte mendimi, ideja e qeverisjes me koalicion që përbën një eksperiencë të re për vendin tonë. Pavarësisht se kjo eksperiencë nuk arriti të kristalizohet dhe të marri format e saj të plota, prapë përbën një alternativë të pranueshme dhe të përshtatshme. Një novitet në politikën shqiptare. Një gjë e re, aq më tepër duke të pasur parasysh se koalicionet e përpashme dështuan për pak kohë. Nëse mund kjo rezistoi. Ndërsa tjetër ishte përcaktimi disa parime dhe kritereve morale o profesionale të meritokracisë si u quajton dhe fjalë të cilën e kemi përdorur shpesh, pavarësisht se dikush ka dashur edhe ta deformoj. Edhe kjo dhe ky parim, pavarësisht se nuk u arrit dhe nuk u zbatua në praktikë, por si ide qëndron dhe neve duhet ta kemi gjithmonë në vëmendje, ose edhe e rezonancës politike të tij lidhje një rezonancë me Europën, edhe me diplomacinë euroamerikane, edhe me institucionet e ndryshme amerikane, pra për t'i dhënë një vizion politikës së tij dhe qeverisë së tij sa më të gjerë, sa më bashkohore, duke inseruar shumë ide të reja të këtij integrimi të Shqipërisë dhe veçanërisht do thoshja një sintetizim të programit të qeverisjes me problemet e vendit, por dhe një sintetizim të programit të partive përkase për të krijuar një platformë politike, por edhe një program ekonomik, politik, social. Zoti Melo, po cilat ishin defektet e kësaj qeverisje? Që quan natyrisht dhe në dorëheqjen e Nanës. Defektet... Mos ishte defekti përsërit e qeverisje me koalicion? Jo, nuk do thoshe se ishte qeverisje me koalicion. Ishte pikërisht se ky koalicion nuk arrit, si thash, të kristalizohet dhe të marrë formën e tij të vërtetë në vështrimin e koalicionit. Pasi ja ka të bëjë me disa anë subjektive. Po, zotë Islami? Po, zotë Islami? Kam përshtypjen që nga pikpamja konceptuale, du më thënë, të gjitha ato që përmënda pak më parë si element pozitiv, du më thënë, unë nuk konsideroj asë një nga ato që ishte me defekte apo që luajti një rol pikërisht negativ. Ose mund të konsiderohet si nga mangësit e qeverisjes më përpashme. Mangësit, do thoja, kanë qenë të karakterit relativ. Dhe këto lidhen pikërisht me atë paket që është ndërtuar tani dhe me atë shqetësim që ka edhe opinioni shqiptar, por që vjen dhe nga deklaratat e komunitetit ndërkombëtar. Konkretisht bëhet fjalë për rendin dhe qetësinë. Ai me të vërtet ka pikpamje relative, arriti parametrat kënaqshëm, por nuk arriti ato parametra që ishin programuar në programin e qeverisë, apo që duhet të realizoheshin pikërisht mbas një periudhe të tillë. Natyrisht këtu kanë luajtur rol edhe një sër elementësh shtesë gjatë kësaj periudhe. Kemi parasysh numrin mjaft të madh të emigrantëve të ardhur nga Kosova, apo kanë luajtur rol edhe situash korrelime që ka pasur rendi me kontrabandën. Po kështu një element tjetër që do të thoja që nuk arriti dot të realizohej pikërisht në atë masë dhe që përbën dhe një nga problemet e qeverisjes ardhshme është lufta kundër korrupsionit dhe kontrabandës. Unë kam shpjeguar edhe në emisione televizive, por edhe në artikuj të shkruar nga unë vetë që kjo qeverisje pati meritën t'i dalë ball për ball dhe ka falënderime nga Banka Botërore të evidentoj pikërisht korrupsionin në Shqipëri me të gjithë elementet e saj, të evidentoj që ky korrupsion kryesisht është i trashëguar, por ka edhe një pjesë të re, dhe të marrë të gjitha masat dhe të përgatisë dhe pikërisht atë paketën matricë për ta luftuar atë. Por do të thoja baza ku kjo qeveri, domethënë, ka mjaft punë për të bërë dhe në një farë mënyrë shpjegon edhe të gjithë pjesët e tjera dhe në mënyrë veçantë rendin, shpjegon dhe korrupsionin në dogana dhe tatime,
dhe në mënyrë të veçantë në drejtësi është reforma në administratë. Në përgjithësi, parimi me letërkësisë ishte shumë i qartë, shumë i saktë, por ai nuk arriti të implementojë pikërisht në atë nivel dhe në atë mënyrë që ishte duaj. Pra, nuk arriti të bëjë reforma asaj pjese të vjetër, por shpeshherë dhe pjesa e reformës që u bë me defekte. Zoti Ceka? Mendoj që defektet e... Këri qenë ministri Rendi dhe Rendi... Defektet e që Rendi, të më thënë, bodhi kemë rënë qafë Rendi dhe policëve, sepse Rendi nuk është funksion, është një variabël, po të flasë me gjune, matematikës, në qofë se i majmë mëndë akoma termat e mësura në gjimnazë, dhe më thënë, në qofë se nuk ke drejtësi, nuk ke punë, nuk mund të kesh Rendi. Edhe unë them që ajo gjendje e Rendi që kemi ne është tej mundësive që ka Shqipëria sot. Për të thënë drejtë, është vetëm një angazhim. Domethënë, jashtë fuqive që ka policia shqiptare që po qëndron Rendi në Shqipëri, me kaq të papunë, me kaq ngatresë, me kaq implikime të drejtësisë, domethënë, është një heroizëm. E ta mos i biem qafë Rendit, po të jetë e mundur. Edhe e dyta unë kënaqem, domethënë që në një farë mënyrë ajo që ka ndodhur në koalicion, domethënë kjo krizë vjen nga konflikte të brendshme ngaherë, që janë konflikte pune. Imagjinoni për shembull që të binte qeveria me Meksin nëse do të krijonte probleme për shembull Teodor Laço. Kjo tregon që këtu po punohet, edhe ka pasur këtë vit ka pasur një angazhim në të gjitha sektorët. Shikoni rrugët si po ecin, po bën më shumë rrugë tani se janë bërë 6 vjetët e Berishës, domethënë për disa muaj. Edhe këtë shikoni në të gjitha drejtimet. Është një vend që po shiron energji pozitive, pavarësisht nga defektet që ka. Dakord, kemi bërë ligje shumë të mira, kemi bërë kode shumë të mira, por ajo që s'kemi bërë, dhe është defekti themelor i kësaj qeverisë, është sfida morale që ne kemi bërë popullit shqiptar. Një popull i ka dalë nga tmerri i 97-ës, i cili u krijua nga korrupsioni, nga kontrabanda që ishte rrugëve, i cili... Rendi, do të thënë, është një sistem i cili krijoi një shtet paralel, përbërë nga bodyguard, përbërë nga shofer, nuk shofer të ministrave, jo shofer të... Përbërë nga miq personal, ai që quhet pushteti obskur. Ai u ruajtur tamam si në kohën e Berishës. Dhe unë po them që kam zotin Gjinushi pranë, do të thënë që e kam ndjerë veten në një moment kur kemi qenë bashkë në nomenklaturën paralele me shtetin që deshëm të ndërtonim, më poshtë se kryekamarieri, do të thënë, i shërbimeve qeveritare. Prandaj, në qoftë se duam seriozisht të bëjmë shtet, duhet të bëjmë një shtet ku Zoti Nano, ose Zoti Majko, ose Zoti Islami, komunikon me ministra, komunikon me njerëzit që, do të thënë, me një ministri, me këshilltarët e një qeverie, janë njerëzit që paguan shteti për këtë punë, dhe jo struktura paralele. Dhe në qofë se ka pasur një krizë morale, një krizë besimi, ka qenë pikrisht kjo pjesë errët e trashguar, do të thënë, nga pushteti Berisht, që për fatë keq mbjetoj edhe në qeverisin tonë. Po, zotë Gjinushi? Sigurisht, defektet janë të mirë një ora, me gjitha të unë do i komentoja si pas opinionit tim. Pra janë ato dukurit më negative, që është korrupsion kontraband, dhe problemi Rendi që është një sfidë dhe nuk është thjesht një problem i policisë, por është i tërë politikës dhe tërë organeve. Dhe ai ka dhe të mira dhe të këqija të veta, se ka dhe shumë përmirësime. Por te kontrabanda dhe korrupsioni nuk është problemi i ekzistencës së tyre, sesa defekti kryesor është implikimi. Domethënë krijimi një opinioni, edhe deri dhe brenda koalicionit, që edhe struktura të pushtetit aktual janë të implikuara, mendoj që janë pikët më të dobta ose problemi më serioz që rëndoi këtë qeverisje. Dhe me gjithë luftën, me gjithë paketat e përgatitura, debatin e brendshëm, debatin e jashtëm, përsëri, domethënë nuk u arrit bëhet kjo shkputje. Dhe këtu duhet të synojë ndryshimi i tashmë qeveritar kryesor. Së dyti do theksoja që koalicioni në tërsi u konceptu me shumë transparent ose si thosh, dhe zemërgjërsi do të thosha, lart në përfshirje, edhe në dhënien e poste pa xhelozira dhe pa kështu parcela partijake. Përmendatë nuk pati një unifikim. Në shumë gjëra e kemi faturuar vetes në debatet e brendshme, me drejtë dhe pa drejtë. Kujtoj për shembull debatet e hapura në anash shkurt, nëse qeveria kishte punuar si duhet,
apo jo. Ishte një debat i hershëm dhe i para, një para koshëm, sepse ende ishin prezente pasojat e 97-s. Dhe qeveria sa po kishë paraqit programin e saj të rrisë, si të shprejt par programin e vetë dhe buqetin e vetë. Dhe këto kanë qenë midis partive. Shumë parti ose dhe ne midis njëri tjetëri në përshtyp kemi qenë në opozitar. Sepse ka munguar, thosh, një koordinim veprimesh. Dhe këtu padashe kemi faturuar dhe gjëra që nuk qëndrojnë në atë masa që është bërë propaganda. Reforma administrative është më themelorja. Pra bashkëtesa me strukturat e mbartura, qoftë të një pushteti të dytë, që u mbajt qëllimisht nga Berisha dhe kujtoj që në qeshor pushteti i ri përveç parlamentit, shumicës parlamentare dhe qeverisë dhe presidentit që u zgjodh, të gjithë strukturat e tjera ishin të mbartura. Të mbartura dhe në masë ndërmuese të korruptuara ose të shpërbëra. Dhe bashkëtesa u keq interpretua ose u zbatu keq në shumë raste, sepse u kuptu si bashkëtesë midis kontrabandistëve, jo bashkëtesë midis partive, midis njerëzve të tjerë. Dhe këtu është një nga defektet më serioz dhe dihet që ka vërejtje. Jo, nuk ka asnjë vërejtje. Pra, kjo është drejtimi kryesor dhe, dhe pozitiv është që dhe komuniteti ndërkombëtar kërkon një reformë shumë më të shpejtë, sepse ata deri tani kanë qenë frenus. Pasi kanë folë me demagogji në Shqipëri. Pra, kanë menduar sikur Shqipëria ka një administratë publike, ka një gjykatë pavarur dhe s'duhet prekur. Kur është e kundërt? Pra, trashëgimi është shumë i keq. Atëherë duhen ndërtuar të tilla. Pra, ato duhen të rinovohen. Ka me vlerësoj që qeveria humbi një shkputje në problemet poshtë, pra u mor shumë me makroekonomi, me reformën lartë, me ESAF 2-shin e tjera që janë suksese në planin, domethënë, e përgjithshëm, por haroi shumë probleme që kanë bërë të stopuara. Qoftë sepse janë zgjidhur problemi i pronësisë, problemet e kthimit të pronave, domethënë problemet e ndërtimit pa leje, që ku s'mund të investohet as gjikundi, sepse kudo një kiosk pengon një investim të madh. Pra në këtë aspekt, do një, qoftë edhe sepse pushteti lokal qëllimisht është kundërvë në shumë aspekt. Dhe s'duhet harojmë që në një nga shkaqet kryesore të konfliktit apo të krizës është janë marrëdhëniet opozit-opozit. Ku shkaktare vlerësoj që është një pjesë e opozitës, domethënë që vazhdimisht ka bërë politikën që tha dhe Neri Tani që për të penguar këtë qeveri dhe këtë qeverisë. Faleminderit, besoj pak sekonda publicitet nga regjia për të kaluar në qeverinë Majko. Kalojmë në një nga problemet e dyta që ka të bëjë tashmë me krijimin e qeverisë së re. Duke e nisur me Zotin Islami, por edhe me partitë e tjera të koalicionit, Zoti Islami, qeveria Majko, e cila natyrisht besoj brenda këtyre ditëve do të marrë edhe votbesimin në parlament, do të jetë një qeveri me mandat të plot apo me mandat tre mujor? E thash dhe pak më përpara me fjalë që kornizat e ndryshimeve në qoftë në qeverinë Nano, qoftë në qeverinë që do të ndërtoj Majko, janë shumë të qarta. Pra, jo zgjidhje politike, zgjidhje në vitin 2001, ruajtje që forci. Zgjidhje në vitin 2001, kujtoni deklarat hershme të Berishës, si thoshtë zgjidhje do bëhen vitin 2000, po qartë, bënë basi vitit. Asë njeri s'ka thënë para 2000-shit, po më duket. Po, qëllimisht, bile nuk po e them me tonin e zotit Berishën. Ruajtje e koalicionit dhe paketa 3 mujore, 4 mujore, do të thënë, nuk ka ndonjë afat me fjalë, po paketa e veprimeve prioritare afat shkurtër është pikërisht për të kaluar atë lloj ngjecie që erdhi si rezultat sidomos i ngjarjeve të fundit. Dhe konkretisht kjo paketë është bërë më tepër e nevojshme nga fakti se ne tani në tetor kemi konferencën e tetorit ku do të bëhet një donatorëve për të donatorëve me fjalë, e cila do të bëjë një rishikim të gjithë angazhimeve që ka pasur qeveria shqiptare, të gjithë elementeve të kondicionalitetit, do të bëjë bilancin. Qeveria shqiptare ka vendosur që në këtë raport jetë mjaft transparente, të evidentojë të gjithë sukseset, të gjithë mangësitë dhe angazhimet pikërisht për të kaluar në një fazë të dytë të kësaj konference donatorëve. Dhe pikërisht kjo paketë është ajo që do të realizojë pikërisht edhe atë marrje, le të quajmë, të një
besimi të ri nga kjo konferencë e donatorëve në tetor. Zoti Melo, ju mendoni, ju kishit të diçka të akumuluar për defektet e qeverisë nanë. Megjithatë, ju bëj një pyetje. A mendoni që qeveria Majko duhet të jetë qeveri e një programi pilot 3 mujor apo duhet të ketë një mandat të plot për të qeverisur deri në vitin 2001 siç tha Zoti Islami? Kto kjo varet nga mandati. Në vitin e largët 2001. Nëse mos bëhemi shumë kështu profetike, se jemi mësuar të shkurtojmë këto afatet. Megjithatë, problemi është këtu që Nano, qeveria Nano, ishte një qeveri afat shkurtër. Kjo që të bëhesht është ti. Edhe duke është që në fillim se ishte një barkë që fuste ujë nga Shuman, edhe e predestinuar që të mbytë shpejt. Tashi, në qovë se kjo qeveri ere me Majkon, tashi, shketi, do ti, ti u la fare ikën, pas ka dhe ne me zi e mbajkë. Pas ka i konflikt vazhdushën partitet më dhave, partitet e vogë, ose të partitës më dhave, partitet e vogë. Nuk e dirim se kush i hapë nga të vrimat e barkës. As ka i të kesh me shumë të glesheshë. Sot Islami shquhet për qeshur që ka qenë kryetari i parlamentit. Ka qenë natyrë, s'ka qenë natyrë. Zoti më nëse po. Të vazhdoj me atë që varet nga mandati që i ka dhënë Partia Socialiste. Dhe në qoftë se i ka dhënë një mandat për një fat më të gjatë dhe kështu do të uroje, atëherë duhet që edhe duhet që në koalicion kur të mblidhemi të bisedojmë për një zgjidhje më të gjatë, më të qëndrueshme, me qëllim që me të vërtet të krijojmë një program të tillë që të rezistojmë sa më shumë. Në qoftë se është një fazë shkurtësa për të kaluar një situatë emergjente, atëherë sigurisht do të mendojmë ndryshe. Zoti Ceka, ju jeni mendimit që duhet të jetë një qeveri me program pilot apo siç si bëhet bëra pyetjen zotit Melo? Ktu, për sa i përket program pilot, natyrisht që ka një afat i cili përcaktohet nga organizmat ndërkombëtare, veçanërisht në fushën e financave, siç e tha zoti Islami, sepse nuk jemi një shtet totalisht i pavarur siç pretendojmë, jemi një shtet që në shumë drejtime varet nga banka botërore, nga FMN-ja, nga organizme të tjera që paguajnë akoma për ne. Dhe në këtë drejtim programet duhet të jenë afërsisht një program 3 mujor që tregoj, domethënë që ky vend po ecën. Do të japim prova të tilla. Për këtë arsye, domethënë është e kundërta, jo të japim njerëz sa për të kaluar radhën, por siç e ka vendosur edhe në dokumentin që i dorëzuam partije Partisë Socialiste, ne jemi të vendosur të japim njerëzit më të mirë, njerëz më të vendosur, cilët të kalojnë këtë situatë dhe unë nuk e quaj ndonjë katastrofë të madhe, domethënë, pavarësisht se ishte një traumë, por nuk kemi mbetur shumë prapa në krahasim me ritmet që kishim. 15 ditë janë që po humbin. Kur kemi humbur, do të thonë shekuj. Tani është çështja që veçanërisht në financa, në rend, do të thonë, në drejtësi ku janë, në pushtet lokal ku janë drejtimet kryesore të provës, unë mendoj që të gjithë partitë duhet të japin njerëz më të mirë. Po dhe në drejtime të tjera prapë. Duhet të jemi serioz. Zoti Ceka, ju sapo thatë që duhet t'i ofrojmë qeverisë Majko njerëzit më të mirë. A jeni gatshëm ju t'i ofroheni? Unë besoj se jam njeriu më i mirë i partisë, pavarësisht se jam kryetari i partisë, por e kam thënë edhe përpara, kjo qeveri, duke pasur një kryeministër si Majkon, do të thonë, pa e ditur që do bësh Majko kryeministër, siç e dini përpara, kam thënë, sidomos tani duhen Shqipërisë disa njerëz të zhveshur nga nga ngarkesat e rënda të këtyre 8 vjetëve. Edhe është një thirrje që bëj jo vetëm koalicionit, por dhe krahut tjerë të opozitës. T'i japim shanse politikanëve të ri. Edhe këtu po them, në pavarësisht se në mosha jemi të ndryshëm, në politikë jemi pothuajse një moshë. Gjithë brezion ka dalë këto 8 vjet. Kështu që por kësaj gjenerate e cila nuk ka ngarkesa të mëdha emocionale, siç është Majko, siç mund të ketë të tjerë, kemi edhe ne në partinë tonë të tillë, është një provë e tyre për të bërë një hap përpara. Zoti Gjinushi? Sigurisht që mandatet nuk mund të... Zoti Majko është dhe përfaqësuesi i lëvizjes dhjetorit, me cilë ju keni kontaktuar që atyre. Dhe është, nuk është koincidencë që të dhjetorit mbetën në kodë vështira. Por
Do thosha këtë që një nuk mund të paracaktohet mandati në qeveri, përveç mandatit konstitucional. Donë që është 4 vjeçar, apo në këtë rast me të 3 vjeçar, sepse lidhet me zgjedhjet e reja, maksimalisht. Mandatin qeveria cakton vetë, varet nga ecuria. Donë, pastaj mandati një qeverie, donë, nëse puna e saj ka sukses, pa tjetër që ajo konsumon dërë në fund. Qofse ka probleme gjatë rrugës, i nështrohet korrigjimi. Megjithatë, është e vërtet që është deklaruar dhe një, si thush, projekt pilot ose një program 3 mujor. Dhe këtë e obligon kohë. Është të cilit ju bëdhe shumë publicitet. Pikrisht. Sepse ka një kërkesë imediate, janë probleme të akumuluara që ne i thamë disa herë, që të gjithë, të kush janë defektet e akumuluara, kritikat kryesore, dhe që nuk presin më. Sepse jemi dhe në finalizim, do thosha, se hyrjen e fazës së re të thithjes së investime. Pra të filloj vërtet, si thosh, zhvillimi ekonomik i Shqipërisë, dhe për këtë do zhvillohet dhe konferenca e donatorëve. Dhe në këtë konferencë Shqipëria ose qeveria duhet të shkojë me disa gjëra në rrugëzgjidhje ose me mesazhe të qarta që po shkon drejt rrugëzgjidhjes, qoftë për luftën ndaj kontrabandës, korrupsionit, pra në realizimin e paketës, në drejtim të reformës administrative, reformës në drejtësi dhe në forcimin e rendit, përmirësimin e vazhdueshëm të tij. Kështu që është në këtë aspekt është një përgjegjësi që merr një obligim 3 mujor. Shumë qeveri e bëjnë 100 ditë, për dini që me në angazhimin 100 ditore, dhe në fund të këtia fati bëjnë një analizë. Po kjo është e vërteta. Doja, për të qaruar që, caktimi i jetës një qeveri, nuk mundet realizohet, por nuk ka një paracaktim, është 3 mujor apo disë. Realisht, një qeveri bën programin e saj për të shkuar deri në fundin e mandatit. Dhe kjo është një qeveri nga këto. Në qoftë se ka një paket 3 mujore, kjo është një, janë disa masa prioritare ekstra mbi atë lloj programi që është tashmë i miratuar. Pra bëhet fjalë për disa masa ekstra për të ka përzyer pikërisht këtë fazë ngjecje, do ta quaja unë, që neri tani tha një vonesë 15 ditore apo domethënë ka disa mos realizime dhe kërkojnë disa masa prioritare për të realizuar këto mos realizime dhe edhe momenti siç është konferenca donatorëve etj etj kërkojnë. Pra nuk ka asnjë paracaktim që kjo është qeveri, qoftë tjetra nano me fjalë, nuk kishte një paragjykim ose paracaktim që do ishte afat shkurtër. Zoti Islami, do rikonfirmohet pranja juaj në postën e zëvendës kryeministri? Kjo varet nga zoti Majko, domethënë ai tani ka mandatin e plotë për të krijuar qeverinë dhe për të thirrur të gjithë kualitetet që ka Partia Socialiste dhe koalicioni. Unë sot dhe këtu gjej rastin, do të jetë thotë zoti Melo. Partitë e vogla din gjithçka. Edhe ju kështu e dini që do të jetë. Unë sot kam shprehur domethënë rast që ta uroj parë. Unë kam shprehur domethënë. Ne kemi thënë akoma. Zoti, po e nis me zotin Melo, përsëri me që sot është në pozitat më kritike. Zoti Melo, kam një pyetje që është dhe një shqetësim i përgjithshëm i gazetarëve të paktën. A mund të drejtoj Majko si kryeministër duke pasur nanën kryetar partie? Pra një politikan me një personalitet të fortë dhe me një parti të cilën e kontrollon krejtësisht. Unë mendoj se është gjëja më e mundshme. Është më e mundshme sepse nanua me Majkun ka shkuar gjithmonë mirë. Dhe kanë pasur marrëdhënie të mira, kanë komunikuar mirë. Dhe Majku ndoshta ka diçka që se kishte Fatosi. Atë mungesë komunikimi që kishte nanua, Majku e ka në një shkallë të lartë, të thoshja. Di të komunikoj, di të diskutoj, di të debatoj me njerëzit, nuk mban inate. Edhe kjo vetjetia do të krijojë mundësira që ai të njihet edhe më mirë me gjithë kolegët e tij, me gjithë ministrat, me gjithë problemet dhe do të plotësoj atë boshllëk që paraqiste nanën në qeverisjen e tij. Zoti Islami, ky është një problem të më i brendshëm i partisë tuaj. Qartë, kjo është një eksperiencë e parë e re për Majkon vet, për drejtuar qoftë si kryeministër me fjalë. Dhe ndoshta është dhe një eksperiencë e edhe vetë për nanon për të pasur kryeministër sekretarin e përgjithshëm.
Le të shpresojmë që do të jetë e suksesshme. Unë them që Majko do të ruaj dhe postin e sekretarit përgjithshëm të partisë. Do të vazhdoj të ruaj, të paktën domethënë nga mbledhja e sotme. Nga mbledhja e sotme do vazhdoj të ruaj edhe funksionin e sekretarit të përgjithshëm të partisë dhe le të shpresojmë që do të jetë qoftë një sukses për Partinë Socialiste, por qoftë një risi në politikën shqiptare, domethënë e ngjashme dhe në fjalën që mbajti zoti Nano, domethënë sot përmendi eksperiencën italiane, që nuk është totalisht e ngjashme, sepse bëhet fjalë për një kryeminist nga një parti tjetër, po. Të njëjta parti, por duke qëndruar domethënë në kryetari i partisë, kryetari i partisë në hije, le ta quajmë domethënë, por qeverisjes, në hije politikës. Por duke marrë detyra dhe angazhime qoftë për të mbështetur Nanon, por edhe angazhime për të bërë një ristrukturim dhe riforcim të partisë, e cila gjatë kësaj kohe një vit e gjysë qeverisje ka pasur problemet e veta. Kjo ishte një eksperiencë e re për partinë tonë, domethënë duke qenë njëkohësisht në pushtet, por duke tentuar për të ruajtur dhe forcuar të gjithë strukturat e partisë. Pra kjo është detyra kryesore e Nanos, krahas mbështetjes që do i bëjë qeverisjes dhe gjenerimit të ideve që ka si detyrë qeveria për qeverisje. Zoti Gjinushi. Në këtë formulë nuk ka ndonjë kontradikt, biles është e mirë njohur që kur ka qeveri koalicionin, përgjithsi nuk është një kryetar partie, që është kryeminist. Sepse praktikohet që kryetarët e partisë do në mbështesin a jashtë në përmjet partive të tyre qeverin, kurse kryeministri mund tjetë edhe një njëri neutral, që në ka eksperiencë në Italisë. Dhe u bëmë i që ndrushën koalicionin me një kryeministr do në që nuk mbron dhe interes të admishfiltat e një partije. Kështë që në këtë pikpamje, për ta vulgarizuar pak, do thosha kryetarët e partive do merën me njëri tjetërin dhe qeveria do e si për para. Do në për çështje që do ketë debat apo mos pajtime. Plus pasaj theksoj që Majkua ka tashmë një përvoj dhe sfidat e tia janë të lokalizuar. Qeverisja është në rrugë në vetë. Dhe qeverisja nuk përfshim vetëm qeveri, nuk është vetëm qeveri, është parlament, është pushtet lokal, pra janë gjithë strukturat. Dhe është në rrugë në vetë, sepse linjat kryesore të reformës ekonomike janë kanë ecur. Këtu sfidat janë pikrisht ato që u quajtën defekt dhe që quan, si thuash, edhe në korrigjimin e qeverisë. Dhe Majko vlerësoj që do i ketë me kabinetin e ri, do ditë të shkëputët në të dukuri negative. Dhe po bëri këtë, gjërat pastaj me siguri do të jenë. Zoti Ceka, një shqetësim që ju e shpreha edhe para se të vinim në emision. Unë mendoj që në një vend si Shqipëria nuk është më i rëndësishëm autoriteti i kryeministit. Bile ne na kanë prishur punë njerëzit autoritar. Që është e vërtetë. Ky vend ka vuajtur nga duart e forta, jo nga duart e buta. Në këtë drejtim, eksperienca ime në parlament me Majkun është që është tolerant. Është njëri që di të punoj me të tjerët, si që tha. Është njëri që i vlerëson të tjerët. Është njëri që nuk ja përgatisin fjalimet të tjerët. Edhe është njëri që e fillon punën në orë 8. Edhe kjo është e mjaftueshme për të qenë kryeminist në Shqipëri. Se këto ju kanë munguar kryeministrave deri sot? Në përgjithësi kanë munguar, domethënë. Falë që i plotson Majku. Unë e kam thënë dhe një vend tjetër në një, domethënë, nëse doni me të vërtetë një qeveri të mirë në Shqipëri, domethënë, hiqni atë telefonat ministrave, hiqni edhe makinat, edhe bodyguardët, edhe shoferët, domethënë. Edhe do keni qeverinë më të mirë, më ideale. Megjithatë kjo është një shaka, por them që ne le të futemi në proporcionet edhe një herë tjetër të një shteti që ka 3 milion banorë. Të 3 milion banorë që nuk kërkojnë nga qeveria as punë, nuk kërkojnë as shtëpi, po kërkojnë vetëm rendë. Po, kërkojnë vetëm rendë, vetëm qetësi, vetëm shtet. Kaq po kërkojnë dhe më mendoj që mos zmadhojmë rolin e qeverisë në Shqipëri. Këtu njerëzit po punojnë vetë, po kërkojnë nga qeveria vetëm rend, vetëm drejtësi, vetëm rregull, kaq. Dhe besoj që është krijuar ky mentalitet, themi drejtën, në pjesë më të madhe të ministrive dhe të qeverisjes. Edhe besoj që zoti Majko është njëri që i takon këtij krahu. Përsëri një pyetje për Bashkët për pesë, jemi në dy pyetjet e fundit. Po e nis me ju zoti Islami. Sot partitë kryesore të opozitës janë shprehur se nuk kjo është një zgjidhje mjaft e mirë për të nxjerrë vendin nga kriza, pra dorëqe e zotit Nano,
nga posti kryeministrit, por është vetëm njëra fazë e daljes nga kriza. Faza e dytë është krijimi i një qeverie teknike. Cili është opsioni juaj? Natyrisht, domethënë, a mund thuhet që ka mundësi që në Shqipëri të shkojë drejt një qeverie teknike dhe a ka avantazhe një qeverie teknike? Në rast parë unë, domethënë, 2-3 herë e thash, domethënë, dhe ndoshta ekzagjerova duke përmendur dhe ju duke thënë që thash po me të njëjta terma që ne nuk i kemi konsideruar pikërisht këtë qoftë qeverinë që do të ngrinte zoti Nano, qoftë këtë që do të bëjë zoti Majko, si rezultat i një krize politike apo i një krize të qeverisjes. Nuk ka asnjë ndryshim të elektoratit shqiptar, nuk ka asnjë problem të qeverisjes së vendit, ka disa probleme që duhen korrigjuar nëpërmjet asaj pakete dhe ne kemi qëndruar, domethënë, dhe kam përshtypjen ky është mendimi unanim i koalicionit i shprehur edhe në deklaratën e fundit që do të vazhdoj të qeveriset me koalicion, domethënë, duke mos paragjykuar mandatin asnjë lloj qeverie. Ndërsa në koncept qeveri teknike, po të kemi parasysh eksperiencën shqiptare, në përgjithësi kanë qenë jo rezultative. Dhe në eksperiencën botërore, me fjalë, vetë fjala pluralizëm, vetë fjala ekzistencës partive politike, dashje pa dashje, implikon njerëz politik në qeverisjen e vendit, sigurisht pa përjashtuar njerëz nga shoqëria civile, kualitete të ndryshme në momente të caktuara, por fatkeqësisht në Shqipëri, domethënë, qeveri teknike kanë qenë qeveri vetëm për të zgjedhur një problem të shkurtër drejt zgjedhjeve të parakoshme. Natyrisht opozita ka opsionin e saj, synimi i saj lidhet me zgjedhjet parakoshme që lidhet me mos njohjen e rezultatit. Me zgjedhjet 29 qershorë. Domethënë, edhe gjithë strategjia e saj, gjithë taktikat e saj janë të bazuara pikërisht mbi mosnjohjen e rezultateve dhe realizimin e zgjedhjeve parakohshme. Sigurisht do ndaja të njëjtin mendim, qeveri teknike njerëz janë kura fatgjata. Don, ato janë vetëm zgjidhje 6 apo 9 muajore emergjente. Janë qeveri, domethënë, të gjithëve dhe të askujt, pra nuk kanë ndonjë mbështetje, do anë është një qeveri që krijohet vetëm për të kaluar një moment të caktuar, për shkak se çu bën në 97 apo në 92-shin, 91-shin, qeveri e stabilitetit apo qeveri e pajtimit dhe kuptohet që janë zgjidhje të obliguara kur ka një krizë teknike më shumë ka qenë ajo Ahmeti që u përbën nga presioni. Pavarësisht do një qeveri të përbashkët, si mund të thosh, se teknike do thotë një koalicion i gjerë ose formalisht ministra quhen pa parti dhe mbështeten përsëri në gjithë partitë na jashtë. Pra është pak a shumë e njëjta gjë. Por këto gjithmonë obligojnë në një krizë e brendshme e thellë. Kriza në Shqipëri nuk është krizë midis qeverisë apo qeverisjes edhe elektoratit ose masës së njerëzve. Sepse masa e njerëzve nuk kërkojnë alternativë tjetër. Pra nuk është si 97-a kur kërkoi qeveri e përbashkët dhe zgjedhjet parakohshme, sepse kriza ishte pikërisht dhe konflikti midis njerëzve që protestonin në rrugë dhe qeverisë mekësi. Kurse dhe opozita afronte zgjidhjen politike. Kurse këtu është opozita që kërkon pushtetin. Në çdo vend opozita kërkon pushtet. Dhe kjo nuk bëhet me kërkesën e opozitës. Aq më shumë pastaj që Berisha, siç luan gjithmonë mbrapsh, e bëri këtë në një moment tepër të dukshëm, domethënë që luan që gabonte në kërkesën e vet. Don pasi u rikonfirmuar zgjedhjet e qeshorës u bën zgjedhje lokale, ishte një test që dhe vet opozita e quajti test dhe përsëri Alianca për Shtetin mori shumicën, ai deklaroi bojkot përfundimtar në parlamenti dhe krizë dhe synimin e tij për përmbysje qeverisë. Atëherë, pse do bëshin zgjedhje parakohshme në Shqipëri kur rifiton përsëri ajo forcë që është në pushtet ose ato forcë? Apo alternativa e dytë që do afrohej do të ishte një ardhje PD-s në thojza në pushtet, që e dini që absolutisht nuk ka mbështetje më të gjerë. Pra kjo është vetëm një alternativë, domethënë që bëhet për destruktivizëm, pra një kërkesë e vazhdueshme dhe për ta çuar vendin me sforcën në zgjedhjet parakohshme. Zoti Ceka. Eksperienca e qeverive teknike në Shqipëri ka qenë djegja e Shqipërisë. Sa e kemi pas qeveri teknike, është djegur Shqipëria. Edhe unë them, ata që kërkojnë qeveri teknike, e kanë mendin prapë ta djegin Shqipërinë.
ka mbetur. Mendoj edhe për situatën e kalojmë me Kosovën që po diket, do të thënë besoj që Miloševiçi do ishte shumë i kënaqur nga qeveri teknike në Shqipëri. Së dyti do të them që ky është një popull i lodhur nga lojrat e politikanëve, do të thënë, cilët mundohen çdo mundësi çdo 6 muaj ta çojnë popullin në zgjedhje. Edhe kjo praktikë duhet marrë fund. Ka një parlament që ka shumicën parlamentare qeverisja aktuale, le të shkojë deri në fund, provohet. Dhe unë i pyet zotrit që duan të vinë në pushtet, a janë apo s'janë pushtet? Janë në pushtet, janë në gjysmën e pushtetit e Kanada. Le të provojnë me pushtetin lokal që din qeverisin, se s'po tregojnë asnjë gjë. Dhe pastaj ju thon popullit shqiptar që do vinë prapë kur vinë zgjedhjet 2001-shit. Zoti Melo, kam qenë gjithmonë kundër qeverive teknike. I kam qenë qeveri pa autoritet, pa reputacion, qeveri të cilat kanë krijuar gjithmonë probleme. Dhe në qoftë se e kanë gjetur me disa probleme, e kanë lënë vendin pastaj me më shumë probleme. Dhe e kanë zhveshur krejtësisht, sepse shpesher nga një psikozë e përgjithshme, ministrat shikojnë çike dhe interesat e tarafeve. Pra nuk janë për qeveri teknike. Dhe në fund fundit nuk është problemi i një krize qeverisje. Ka probleme, por nuk ka krizë qeverisje, sepse me gjithë disa divergjenca që ka të gjithë pjesëtarët e koalicionit, jemi të një mendimi që koalicioni përsëri të qeverisë vendin me një konsensus edhe me një funksionim më të mirë të tillë. Pra, ka një konkordancë pikpamjesh që mendojmë se do ta kapërcejmë dhe këtë situatë vështirë. Atëre, vetëm pak sekonda publicitet dhe pyetja e fundit që lidhet me raportet Nano Berisha. Atëre hym në pyetjen e fundit të debatit sotëm, që besoj është një pyetje që më tepër se sa një qendrim partiak përbën një opinion personal tuajm, pra si politikan me eksperiencë, ashtu si zoti Ceka, të dalë që nga viti 1990-91, pra në zhvillimet demokratike të atyre viteve. Zoti Melo, po e nisë përsëri me ju, po e nisur në nga ana pozicionale. Tashmë që Nano nuk është më kryeminist i Shqipërisë, pra që ndodhet në pozita të barabarta me Berishën si kryetari i Partisë Demokratike, Nano kryetari i Partisë Socialiste. A mund të gjendet një mundësi ose një rrugë për t'i ulur një tryezë politike dy bashkë? Unë mendoj se dialogu është gjithmonë konstruktiv, është gjithmonë pozitiv. Dhe ne si parti gjithmonë kemi qenë për bashkëbisedimet edhe për gjetjen e pikave të konvergimit. E rëndësishme është që ky dialog midis Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike duhet të përgatitet, duhet që të mos lejmë ndonjë të na e dështoj. Mund që këto partitë e vogla ta përgatisin këtë takim të 12? Edhe partitë e vogla, edhe se cili prenesh mund të marrë iniciativat të tila, që të uli partitë kryesore të vëndit, për krah njëra tjetërës, sepse në përgjithësi, problemet që kemi janë problemet tonë. Nuk janë as të socialistëve, as të shqiptarëve, janë të gjithë shqiptarëve. Kështu që me një përgjithësi më të madhe, me një ndjenjë përgjithësie, për para gjithë vëndit, për para gjithë popullit. Të gjenjë një rrugë për të ullër një. Mundet të ullër dhe të bisedojnë. Zoti Islami, Zoti Melo, sa po ofrua që të bëjnë ndërmjetësim për një ulljen të tryez midis Nanos dhe Berishës. Nanos dhe Berishës. Qartë, do më thënë, unë në ratë partë nuk përfajsoj dot as Nanon as Berishën, do më thënë, për t'i dhëmë përgjigje Zoti Melo. Por, dhe kjo është tjetë japësh përgjigje më duke se s'pëgjigje në fjallet. Dipoli, jo, e kisha, duhet të filloja pak më ndryshë, pra ndaj. Dipoli Nano Berisha, do më thënë, është një dipol asimetrik. Në kuptimin që me gjithse, do më thënë, në shtype edhe paka shumë edhe në ambjentet diplomatike shqiptare flitet për një dipol të tilë, por të gjithë pranojnë që nuk ka një simetrit plotë, ndonëse flitet edhe për gjenerim konflikti. Nano është, si që thamë dhe sot, dhe qovë dhe nga konceptet e ti, dhe më thënë, është një person që është shfaqur
jo me revansh politik, me idenë e gjithë përfshirjes, me konceptin meritokracisë, me një koncepte liberale, etj. Dhe që në një farë mënyre nga ana e Berishës rezultoni burgosur dhe për të mos marrë të gjithë elementet gjatë gjithë kohës që zoti Berisha ishte në pushtet. Ndërkohë që Berisha rezulton edhe në opozitë, domethënë si drejtues i ngjarjeve të 14 shtatorit. Kështu që unë edhe në një pyetjem që keni bërë ju në revistën Klan, domethënë pikërisht çfarë do sillte takimin Nano Berisha, kam thënë që takimi ose mos takimi, domethënë nuk duhet dhënë noi publicitet shumë të madhe. Noi rëndësi shumë të madhe, domethënë aq më tepër tani mbas ngjarjeve të 14 shtatorit, kur edhe nga komuniteti ndërkombëtar po shikohen me shumë kujdes deklaratat, janë dhe ato asimetrike ndaj Nanos dhe Berishës. Ndërkohë që për Berishën kërkohet në një farë mënyrë izolim politik, domethënë për Nanon s'është kërkuar një gjë e tillë. Po, zoti Gjinushi. Sigurisht binomi Nano Berisha përmendet dhe është bëri i tillë sepse nën kuptohet lufta midis PS-s dhe PD-s. Por në realitet nuk është e vërtet që midis këtyre dy partive ka konflikte kaq të egra ose midis Aleancës për Shtet dhe Bashkimit Demokraci në bazë dhe në të strukturat. Kjo buron më shumë në lartë, prandaj dhe njerëzit me të drejtë e lokalizojnë. Por të leadershipi dy partive. Të leadershipi. Por do të bashkohesha me atë që tha dhe zoti Islami, përgjithësia s'është as pak e përbashkët dhe nuk është e një llojt, pasi dhe komuniteti bën një gabim ose një pjesë. Kujtojnë që Berisha në fund fundit është kaktari, se një pjesë e PD-s, dhe Berisha është produkt i këtij ekstremizimit të PD-s. Ku nuk është kjo, ky realiteti, Berisha është promotor i ekstremizimit dhe ja imponon dhe vetë PD-s qëndrimet ekstreme. Rjedhimisht një largim i Berishës nga politika apo nga PD-ja do shpëtonte edhe vetë PD-n të para. Para që do të çliroj, do të ishte emancipimi i Partisë Demokratike dhe vërtet do fitonte pastaj cilësitë e një partie normale apo një partie demokratike. Dhe do ta fuqizonte opozitën shqiptare. Dhe po të hyjmë pastaj dhe në këtë binom të analizojmë çfarë ka e përgjithësitë e njëri tjetrit. Na në fund fundit, si që thanë këtu, që ka meritat e kësaj qeverisje, ato aspektet pozitive dhe të mira që janë arritur, kritikohet dhe për disa mos realizime. Nërsa Berisha ka përgjegjësinë e që ka qurë Shqipërinë 3 herë drejt një konflikti civil. Ose Berisha e futi në anën burg pa shkak, kurse Berisha s'po i në burg dhe me shkak. Pra është një qëndrim diametralisht i kundërt në këto marrëdhënie. Dhe është tepër vonë të flasësh për një tavolinë të këtyre dyve. Berisha po flisja për premisat, natyrisht, pa diskutim. Berisha tani nuk kushtron më probleme. Nuk është objektiv apo skuadër. Përveç se nëse është tavolina ku ai deklaron që ikën në politikë. Zoti Ceka, mendoj se historia të paktën e këtyre viteve të fundit ka qenë kur një konflikt Nano Berisha, domethënë, ka qenë një konflikt midis forcave me të mirëfillta demokratike, progresive, patriotike dhe forcave të cilët vinë nga rruga. Ky është problemi kryesor i Shqipërisë, është midis një dëshire, një vullneti politik për të ndërtuar shtet në Shqipëri, institucione, edhe vullnetit telefonit. Unë mendoj që Berisha është telefoni, edhe Aleanca për Shtetin është një forcë që do të ndërtoj shtetin. Ky është konflikti kryesor, nuk mund të ulen këta një tavolinë. Është një iluzion se një ulje në tavolinë e telefonit me themi me kompjuterin mund të japë një rezultat. Kjo është. Ne mund duhet largohemi nga këto skemat e bajlozve në politikën shqiptare, topuzet e cilëve bien mbi njeriu në thjeshtë. Faleminderit atëherë, po i falenderoj të katër të ftuarit tam për pjesëmarrjen, duke shpresuar që do të jenë edhe herë të tjera të ftuar të emisionit e Diela Debat. Ju them edhe ju të dashur telespektatorë, natën e mirë dhe mirupafshim të dielën e ardhshme. Natën e mirë.